Sërish së bashku, një tjetër takim, një tjetër mëngjes këtu në A2 CNN në Dita Jonë, do të jemi si prerë nga ora 7 deri në orën 8:45 minuta. Mëngjes nga unë Olona Minder. Mëngjes nga unë Blendi Sala, i zonja e zotrin nga ABA Center në Kryeqytet, drejtë në shtëpitë tuaja, vim edhe këtë tente. Dhe këto janë disa prej temave dhe të ftuarve që kemi për sot. Bashkimi Evropian për Inovacionin është një projekt i financuar nga Bashkimi Evropian dhe i zbatuar nga GIZ në ambasada suedeze, i cili synon të forcojë kapacitetet për nisma inovatore përmes një fondi prej 7.5 milion eurosh. Do të flasim sot në Dita Jonë me dy nga koordinatorët e projektit për të mësuar se si nismat e reja të biznesit vendas mund të përfitojnë nga kjo mbështetje financiare që nxit inovacionin. Edhe këtë tente, në studion tonë vjen gazetarja e kulturës Luela Myftari, e cila do të na sjellë informacionin lidhur me javën kulturore në Tiranë dhe jashtë saj. 3 vjetori i instalacionit Reja në Tiranë u festua gjatë kësaj jave me aktivitete kulturore që solën, ndër të tjera edhe tingujt e tamburëve japonez në kryeqytet. Veç kësaj, mbrëm u zhvillua në amfiteatrin e Tiranës koncerti në nder të ditëlindjes së violinistit Etem Qerimaj, i cili bashkoi në skenë 6 breza muzikantësh të familjes së tij. Ndonse aksidentet rrugore me pasojë humbjen e jetës kanë qenë në renie, Shqipëria renditet e 7-ta në Europë dhe me numrin më të lartë të tyre. Vetëm në muajin shkurt të 2019-s, numri i aksidentuarve është 154 persona nga 148 që ishte një vit më parë, duke u rritur me 4.1%. Për të kuptuar më shumë rreth shkaqeve të aksidenteve rrugore në Shqipëri, do të kemi në studio drejtorin e Policisë Rrugore, zotin Mitatola. Mirë. Mjaft të ftuar, mjaft tema besoj të larmishme dhe interesante. Patjetër. Dhe ç'është vetëm kjo, kemi gjithashtu zotin Andi Përmeti, i cili do të na bashkohet pak më vonë. Ai vjen nga Partia Bindja Demokratike, është deputeti i Bindjes Demokratike. Po flasim pak për mënyrën se si kanë rrjedhur ngjarjet atje dhe se si ka pasur disa rrjedhje, po themi ndër kandidatët e kësaj force. Do të kërkojmë nga zoti Përmeti shpjegime sepse kjo ka ndodhur. Pra, këto dhe shumë të tjera në emisionin ton, por pa haruar edhe komunikimin virtual që ne realizojmë me teleshikuesit në faqen e Facebook të A2 CNN. Dhe këtë radhë kemi hedhur një pyetje, dhe duke qenë se do të flasim për sigurinë në rrugë, pikërisht për këtë. Pra, cili mendoni ju se është shkaku i kaq shumë aksidenteve në rrugët tona? Pra, mendoni ndoshta faji i detuzëve të automjeteve, siç thuhet shpesh, apo mungesës së sinjalistikës, rrugëve jo të sigurta? Pra, na tregoni sipas eksperiencës tuaj shkaqet dhe në fakt kanë ardhur mjaft opinione. I pash që faqja është plot, kështu që po ne ftojmë, ka vend për gjithë në Facebookun e A2 CNN, mund të vini atje pra gjenin ballinën e faqes fare kollaj dhe ejani dhe lini mendimet tuaja. Drejtori do të jetë këtu me ne pas rreth 30 minutash, kështu që do të flasim pra për këto aksidente rrugore edhe mënyrat se si mund të shmangim nëse është e mundur. Ka shumë për të thënë fakt për këtë temë. Patjetër. Do të shkojmë tani edhe studion e lajmeve, zonja Zotrin do të lidhemi me redaksin antje ku na pret kolegu Erion Ndushi për lajmet e paraditës. Erion, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Linja për ty. Faleminderit. Në prag të protestës kombëtare të 25 majit, Edi Rama shkroi një letër publike për Lulzim Bashën ku e fton të ulen bashkë për zgjidhjen e krizës në një tryezë të dialogut. Ftesa vjen pas më shumë se 3 muajsh që opozita është në rrugë dhe tashmë ka djegur mandatet e deputetëve të saj. Ju drejtohem me këtë letër publike në përpjekjen për të thirrur arsyes suaj për të u rikthyer të vetmes rrugë që demokracia njeh për trajtimin e mosmarrveshjeve mes palëve, dialogut pa kushte, shkruan Rama. Por kjo nuk ishte ftesa e parë e tillë e kryeministrit. Ripërsëritja vjen po në maj, njësoj si në 2017-ën. Këtë herë letrën e mbyll duke u kujdesur për shëndetin e kundërshtarit dhe familjen e tij. Ju lutem zoti kryetar ta pranoni shprehjen e dëshirës sime të sinqertë për shëndet të patrazuar për ju personalisht dhe familjen tuaj, mbyllet letra e kryeministrit. Por Lulzim Basha nuk bën kthim prapa. Largimi i Edi Ramës si kryeministër është kundër oferta për kundërshtarin politik. Në të kundërt, ai paralajmëroi për herë të parë përballje me çdo kuti votimi më 30 qershor. Gjatë takimit në Durrës, përpos mesazheve të koduara, Basha nuk foli për tryezë. Për betim, për të mos hedhur asnjë hap pas në betejën tonë kombëtare, largimi i Edi Ramës është hapi parë i panegociueshëm, hapi që do t'i hap rrugë zgjidhjes politike të krizës. Asnjë parti
Edmond Islamaj nuk do t'jetë më antar i gjykatës së lartë. Vendimi i kolegjit të apelimit e ka shkarkuar atë pas 12 seancash gjyqësore, duke arritur në përfundimin se gjyqtari ka fshehur pasurinë gjatë procesit të vettingut. Sipas këtij vendimi, Islamaj nuk mund të justifikojë pasurinë e vendosur në 12 vite të karrierës së tij si gjyqtar. Vetë Islamaj nuk ka preferuar të paraqitet në seancën e vendimit. Ai ishte gjyqtari i tretë me të cilin gjykata e lartë plotësonte treshen gjyqësore për shqyrtimin e çështjeve. Studentët i rikthehen protestave për arsimin cilësor. Të grumbulluar para Ministrisë së Arsimit, ata qelluan me gure mjete piroteknike në drejtim të institucionit, kupati dhe thyerje xhamash. Të rinj publikuan 14 kërkesat me styre dhe pika të reja. Nga uniformat blu nuk patin ndërhyrje, ndërsa studentët e mbyllën protestën e tyre pas rreth një ore. Ky organizim i studentëve nuk ka kaluar pa marrë dhe vëmendjen e kryeministrit Edi Rama. Si përgjigje ndaj protestës së të rinjve student, kreu i qeverisë ka postuar në profilin e tij një video ku informonte mbi angazhimet e mbajtura në kuadër të paktit për universitetin. Nga listimi i numrit të studentëve që përfituan uljen e tarifave, punësimet e ekselentëve në administratën publike e deri te krijimi i hapësirave për më shumë vendimarrje. Dalemi tek zhvillimet nga bota. Plani i ri i kryeministres britanike për Brexit është kritikuar dhe kundërshtuar ashpër nga Parlamenti britanik. Ndërsa prezantoi planin në dhomën e komunëve, May bëri me dije se në të përfshihet dhe votimi në parlament për mbajtjen e një referendumi të dytë. Që kjo të ndodhë, kryeministja kërkoi fillimisht aprovimin e ujdisë së saj për Brexit, por opozita njoftoi se nuk do ta votojë. Kaq për këtë hapësirë të parë informative. Faleminderit për vëmendje dhe mirupafshim. Faleminderit Erion. Mirë, le të ngelmi pak sa një tjetër informacion në këtë mëngjes që informacioni me çdo mëngjes është ky është një burim i tërë informacionit. Vazhdojnë të na shijojnë këto mëngjeset në gjatë kësaj jave, mëngjeset të bukura, mëngjese pranverore. Në vërtetë është, por nuk e di pse të vjen. Jo, sepse jep energji pozitive, vjen punë me dëshirë. Mua gjithashtu. Bukur, mirë. Tani të duam të thosha më frihet, por nuk di nëse mund ta themi këtë. Ka qenë nga shiu gjithë këtë kohë. Ka kjo lidhje me motin apo duhet ta kemi për mjekun këtë lloj pyetje. Megjithatë, le të pyesim pak Tanja Pore nëse do ta shohim akoma përgjatë këtë dhe si do të jetë dita e sotme me gjithata jam. Mëngjes Ola, mëngjes Bled. Mëngjes të nderuar shikues ta dy sinë, në fakt mëngjesi dje dhe sot kanë qenë shumë të këndshme, nuk e di pse Blendit i flihet gjumë. Janë mëngjese për të zgjuar, sepse janë për të zgjuar dhe për të pikë të pranverës, dëgjoj. Kështu që nesër në mëngjes mbaj qendrim tjetër, po patjetër. Gjatë ditës së sotme, pra për pjesën e parë të ditës në fakt do të vijojnë kthjellimet ashtu si një ditë më parë në të gjithë territorin shqiptar, gradualisht duke jo afruar orëve të mesditës, kemi zhvillim të vranësirave fillimisht në zonat lindore dhe në veri, ku presim që në pjesën e dytë të ditës të ketë edhe shira, ndërkohë gradualisht të fuqizojnë vranësirat dhe në pjesën tjetër të territorit, megjithatë mundësia për shira në pjesën tjetër të territorit, që do të thotë në ulëtërsinë perëndimore, është thuajse zero. Rrezikohen vetëm disa qytete të zonës ulët nga rreshtet, pikërisht ato qytete që janë në pragun e zonës malore. Shkodra rrezikohet pasi në veri dhe në Verlindi janë të përqendruara më shumë vranësira që në mesditë, ndërkohë Lezhë, Kruja, Tirana, Durrësi, Lushnja, poshtë Jugperëndimi, po Berati, Fieri dhe Vlora nuk rrezikohen nga shirat. Pra, mundësia për shira në këto qytete është shumë e vogël, ndërkohë pjesa tjetër, përfshirë Elbasani, do të ketë shira gjatë ditës së sotme, po Gradeci, Korça, shumë pak më poshtë Bilishti, Përmeti, Saranda dhe Tepelena janë më pak të rrezikuara, ndërkohë thuajse gjithë veriu dhe gjithë zona lindore do të përfshihet në pjesën e dytë të ditës nga shirat. Lezhë ka mundësi më të pakta për shira, ndërsa Shkodra dhe mbi Shkodra e gjithë kjo zonë është rrezikuar në pjesën e dytë të ditës. Temperaturat kanë patur një rritje të lehtë në mëngjesin e sotëm, rritja do të vijojë më e ndjeshme në mesditë, megjithëse presim vranësira, por vranësirat vinë pasi është rritur temperatura vlera termike e mesditës së sotme, pritet që maksimumi sot të shkojë në 26 gradë Celsius, kjo në zonat e ulëtërsirisë perëndimore, ndërkohë kemi temperatura 22 deri në 23 gradë Celsius edhe në zonat malore për ditën e sotme. Ky është informacioni për territorin shqiptar. Shumë mirë. Ja ku e dëgjojmë edhe këtë. Kjo ishte nga Moti, zonja e Zotrin. Tani do të shikojmë edhe një informacion i cili vjen nga trafiku i kryeqytetit në këto çaste. Tirana në mëngjes tek zgjohet është ende e kalueshme. Në këto momente shikojmë pak ngarkesë kanë tek rruga Dritan Hoxha, pra në dalje dhe në hyrje të Tiranës keni vonesa të vogla në semaforët atje. Rruga Teodor Keko duket mirë. Ardha nga kombinati është përgjithsisht e lehtë.
Shikojmë pak ngarkesë në rrugën e Dibrës, pjesën e sipërme të saj, mbi Unaz, pra tek zona e qendrës spitalore universitare Nën Tereza, dhe ka pak ngarkesë në kryqëzimin e rrugës Elbasanit me Unazën, pra pikërisht atje shikojmë që ka ca ngarkesë tek shkolla e baletit, zonja Zotrinj, në Unaz, ndoshta për shkak të zënësve atje, por shikojmë që ka një vonesë në këto çaste që na shfaqet. Përndryshe, mund të themi se Tirana është e kalueshme lirshëm. 1568, Holanda shpall pavarësinë nga Spanja. 1619, një anije holandeze arriti në koloninë e Virginias duke sjellë një grup njerëzish që besohet ishin sklevrit e parë zezak në Amerikë. 1701, pasi dënohet për pirateri dhe vrasje, William Moore, apo siç njihej kapiteni William Kidd, varet në Londër. 1805, Napoleon Bonaparte kurorëzohet mbreti i Italisë në katedralen e Milanos. 1813, lideri amerikano-jugor i pavarësisë, Simon Bolivar, hyn në Merida, duke filluar okupimin e Venezuelës dhe shpallet El Libertador ose çlirimtari. 1915, Italia bashkohet me aleatët pasi ata i shpallën luftë Austro-Hungarisë. 1929, transmetohet filmi i parë vizatimor me fjalë Mickey Mouse. 1949, themelohet Republika Federale e Gjermanisë. 1951, tibetianët nënshkruajnë marrëveshje 17 pikëshe për çlirimin paqësor të Tibetit. 2006, vulkani i Alaskës, mali Cleveland shpërthen. 1891, lindi në Stockholm Par Lagerkvist, shkrimtar suedez, fituesi i çmimit Nobel për letërsi në vitin 1951. 1951, lindi Anatoli Karpov, mjeshtër shahu rus. Ai ishte zyrtarisht kampion i botës nga viti 75 deri në vitin 85, kur u mund nga Geri Kasparov. Kthehemi edhe një herë këtu në Dita Jonë, tani për të parë disa prej titujve kryesor të mediave online. Do të nisim me faqen e televizionit tonë, është a2cnn.com. Po ja ku jemi ndërkohë me faqen a2cnn.com, ku në qendër të vëmendjes Bashkimi Evropian pas kritikave të Metës. Euralius, rol të rëndësishëm, nevojitet unitet. Meta, po të kishte funksionuar reforma, nuk do të ishim pa gjykat kushtetuese. Pra, është ky dhe lajmi kryesor i pasqyruar në faqen a2cnn. Por në të tjera mund të lexoni se sekuestroi 1 milion euro pasuri të pajluajtshme dhe para kesh në Durrës. Pasojat e krizës politike Gërgjani, turistët të trembur janë anulluar ture. Tjetër goditje për gigantin kinez Huawei mbetet pa procesor. Gjykata e lartë humbet një tjetër antar. Progres raporti për Shqipërinë prezantohet më 29 maj dhe kombëtarja Strakosha i dëmtuar, klubet pengojnë Manajn dhe Baren. Por ndër të tjera mund të lexoni në faqen e a2cnn, oficeri shqiptar humbi jetën në Rumani. Është ky një lajm i orëve të fundit pra që erdhi mbrëm në darkë. Ndërkohë mund të lexoni nga politika Edi Rama, letër publike Bashës, thirrje arsyes, ktheu të dialogu. Dhe sërish Basha, largimi i Edi Ramës i panegociueshëm asnjë hap pas. Pra këto dhe të tjera mund t'i gjeni duke klikuar në faqen online të A2CNN këtë mëngjes për të parë dhe për të qëndruar gjithmonë të informuar. Shumë mirë, do të shkojmë tek panorama tani zonë sotrin, disa prej titujve tek kryesorët e panoramës, do i ndjekim së bashku. Po, mund godasim atje pra tek kryesorët për të parë. Rama nuk e ka menduar këtë situatë, është çfarë ka shprehur Dashamir Shehi, pra këtu kallamin e lëpin të gjithë, por disa, dhe ai ka vazhduar pastaj me një tjetër kam përshtypjen deklarat anekdotike. Reagimi i zyrës së BE-s ndaj Metës, çfarë shkruajnë qytetarët? Nëse vërtet ka kaq sukses ndihma e Euraliusit, atëherë si ka mundësi që vendi ka mbetur pa gjykat kushtetuese? Ka qenë pra reagimi i zyrave të Bashkimit Evropian në Shqipëri ndaj kritikave të ashpra, duhet thënë, që presidenti Meta lëshoi dje papritmas ndaj reformës në drejtësi. Mendimi i Metës për tryezën për zgjidhjen e krizës, politikani i njohur tregon detaje nga takimi me presidentin pak ditë më parë.
E kuruar dhe pak tallse është çfarë Dashami Shej ka shprehur mbi letrën publike të Edi Ramës ndaj Lulzim Bashës. Ndërkohë lexojmë uzurpim të palishëm në bashkëpunim në grup të institucioneve publike, fuga, thirrje 2 ditë përpara zgjedhjeve në Akademinë e Shkencave. Ka qenë pra akademiku Artan Fuga, i cili përmes Facebookut nga Franca bën thirrje kryeministrit dhe kryetarit kuvendit që të mos lejojnë Skënder Gjinushin të vijë në krye të Akademisë së Shkencave përmes një farse. Sytë e akullt me pistoleta, leva, hekuri në shtëpi, prangat e 4 shqiptarëve si u zbuluan nga policia. Është një tjetër lajm që vjen tek Panorama sot në mëngjes. Ne do të shkojmë më tutje për një tjetër media. Mirë, ecim më tej ndërkohë shikojmë se çfarë ka në qendër të vëmendjes dhe Mapo, një tjetër e përditshme, Haradinaj nuk flas me Thaçin, akuzat për Berishën të pabaza. Mund të lexoni gjithashtu se zoni i ftohtë i letrave, pra është ky letërkëmbimi që ka ndodhur midis Ramës dhe Bashës. Ecim më tej, përplasja fatale me kamionin i mori jetën zyrtarit shqiptar në Rumani, kjo ngjarje, pra dhe mund të lexoni gjithashtu Bashas ka pak te kulisash vendimarrje me referendum nga populli, pra është kjo përgjigjja që i ka dhënë letrës kryeministrit, i bllokuan pronat 1 milion euro, kush është i forti nga Durrësi. Ndërkohë mund të lexoni negociatat me Shqipërinë, krahu i djathtë i Macron, një jo e prerë. Pra është një tjetër lajm ky që vjen tek e përditshmja Mapo, pra dhe letra publike e Ramës ndaj Bashës të ftojnë në dialog pa kushte. Mirë, këto janë disa prej lajmeve kryesore që vinë tek Mapo, po ndërkohë mund të lexoni edhe të tjera që kanë bëjnë me politikën, për shembull letra e Ramës për Bashën, Zogaj ka vetëm një frazë që vlen dhe sërish përqendruar te ky argument LSI, jo dialogut falës dhe negociatave të fshehta. Ndërkohë zgjedhjet në Akademinë e Shkencave, fuga, uzurpim i palishëm, pra këto dhe të tjera mund të gjeni në faqen online të Mapos në këtë mëngjes. Ne vazhdojmë më tej. Shumë mirë, do të shkojmë tutje, shikojmë një tjetër media sot mëngjes në zotrin, disa prej titujve kryesor tek shqiptarja.com është çfarë kemi për ju tani. Më duhen 200.000 euro, Artan Hoxha, si u mbyll dosja dhe u azisuan përgjimet me njëherë pasi Meta erdhi në pushtet. Është një dosje pra me numrin 987 për shqipblerje të votave në zgjedhjet e 2009-s për cilat gazetari Artan Hoxha ka dhënë detaje. Gjithashtu lexojmë më tutje, letër publike Bashës, shqiptarët nuk do të më votojnë, nuk do më votojnë mua, duan dialog mes nesh. Ulemi pa humbur kohë, është çfarë kryeministri i sugjeron kryetarit të Partisë Demokratike. Më tej tek shqiptarja.com, studentë drejtuar nga të rinjtë të PD-s protest tek Ministria e Arsimit thyejnë xhamat, djegin kushtetutën, është qasja pra që shqiptarja.com ka mbi protestën e studentëve ditën e djeshme. Qeveria anulon vendimin për kthimin e Fakultetit të Gjeologjisë në Pallatin e Drejtësisë. Kryeministri Rama ka anuluar pra vendimin që është marrë në vitin 2014 që Fakulteti i Gjeologjisë dhe Minjerave t'i kalonte Ministrisë së Drejtësisë si godin. Shkojmë tutje për një të fundit tek shqiptare.com dhe është pra kundërpërgjigjja e Bashës ndaj letrës publike të kryeministrit. Pas letrës publike të Ramës, Basha nuk ka dialog, por referendum përballje në çdo qendër e çdo kuti votimi, është çfarë ka kërkuar pra kryetari i opozitës. Mirë, ecim më tej ndërkohë dhe shikojmë një tjetër të përditshme, jemi tek java News, detyrat kryesore të saj. Kritikoi reformën në drejtësi, Bashkimi Evropian i përgjigjet Metës, Euralius për t'u lavdëruar procesin në rrugën e dur. Mund të ecim më tej me të tjera lajme tragjike në Rumani, humbi jetën oficeri i policisë shqiptare dhe bashkëshortja e tij. Ndërkohë rikthehemi sërish tek politika, Basha thirrje për përplasje. Rama po na kërkon kapitullim, përballje në çdo qendër votimi. Rama letër publike Bashës, kthejuni të vetmes rrugë që njeh demokracia. Ndërkohë Shahini reagon për protestën trishtuese, individ partjak cënuan imazhin e studentit. Pa letra, eliminohet kontakti me doganierët, dokumentet bëhen online. Dhe ndër të tjera mund të lexoni te Java News deklaratat e Metës për reformën në drejtësi dhe krizën. Rama, çfarë pengon presidentin të mbrojë datën e zgjedhjeve. Pra këto dhe të tjera mund të gjeni në faqen online të Java News këtë mëngjes për t'u informuar dhe për të marrë le të themi informacionet e para të këtij mëngjesi. Shajmë tuti tani se çfarë kemi tek Liberale, shikojmë gazetën Liberale. Mocioni i opozitës rrezikon funksionimin e kuvendit, është shkrimi i parë në këtë të përditshme sot. Kush po mashtron shqiptarët me ilaçet që shiten online, është një tjetër quaj një investigim pra lidhur me Barnën. Ndërkohë, delegacioni i Bashkimit Evropian, reforma në drejtësi, prioritet për çdo politikan,
në Rumani humbi jetën në një aksident efektiv i shqiptar, pra dhe gruaja e tij, ky lajm që është përsëritur disa herë nga mbrëmja e dieshme. 3 propozimet e Bashës për ndryshimin e sistemit është një tjetër titull tek Liberale dhe e fundit që do të lexojmë këtu është bllokova negociatat e Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut me Bashkimin Evropian. Është një deklaratë që i citohet, pra siç thamë më herët, njërës ndër politikanët që bashkëpunon me presidentin francez Macron. Okej, eci më tej vazhdojmë dhe klikojmë në tjetër media, tani jemi tek lajmet e ekonomisë dhe të biznesit, jemi me Monitor. Shifrat e Eurostat, Shqipëria me të kurjen më të madhe të popullsisë nga emigracioni në rajon. Vdekshmëria foshnjore pëson rritje të ndjeshme në vitin 2018 arrin 8.9 për 1.000 lindje, pra është ky tjetër vëzhgim që vjen tek Monitor. Bursa e Energjisë, kapitali fillestar 250 milion lek, OST 55.5% aksioneve, si do të funksionojë. Zemra dhe tumorët, sëmundjet që po vrasin shqiptarët, rriten vdekjet nga kanceri në 2018. Euro nuk ndalë rënje, zbret në 122.4 lek, niveli më i ullët nga tetori i vitit 2008. Por mund të lexoni gjithashtu të fundit nga vendi, AMF përfundon zbatimin e projektit të Bankës Botërore për mbikëqyrjen e fondeve të investimeve. Si dhe autoriteti konkurencës shtyn hetimin për arsimin e lartë, nuk ka informacion të mjaftueshëm. Dhe e fundit nga Monitor, ndërtohet në stacioni i ri elektrik në gjirin e Lalzit, Balluku, investime në mbështetje të zhvillimit të turizmit. Pra ishin këto lajmet kryesore nga ekonomia, natyrisht vinë të përditshme Monitor, por ne vazhdojmë më tej. Okej, shohim edhe CNN.com për një moment, zonjë zotrin. Jemi tek koha.net për këtë moment. Atëherë, tema e kufivja është tentimi i politikanëve autoritar që të ikin përgjegjësisë, thot Meta, është një citim i presidentit të Shqipërisë në media kosovare sot mëngjes, ndërkohë që 3 muaj zvarritet debati parlamentar për gjendjen në arsim, është një tjetër titull pra që vjen tek koha.net. Ndërkohë Kosova dhe Shqipëria me ofertë të përbashkët turistike është një tjetër nga ofertat e mundshme që do të përfshinin destinacione në Shqipëri dhe Kosovë një herësh. Ndërkohë Ladrovci i përgjigjet Milaim Zekës në një tjetër shkrim që e gjeni në faqet e koha.net sot mëngjes dhe Zeka. Shumë kisha pas qef me pa veseli në pranga në burg të poshtruar, pra është çfarë Milaim Zeka ka deklaruar në kuvendin e Kosovës. Mirë. Me kaq e mbyllim dhe me koha.net, shkojmë tek CNN për një moment, është faqja kryesore atje ku Huawei, zonjë zotrin, kjo firmë gjigante kineze e teknologjisë mbetet në qendër të vëmendjes dhe konflikti që ajo ka pra me Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe të tjera vende perëndimore është në qendër të shkrimeve tek CNN. Pra janë rrjetet e celularëve të cilat janë duke si thua shpezulluar të gjithë porositë që kishin bërë për kompaninë Huawei. Gjithashtu do të shikojmë në njërin prej historive kryesore atje se zgjedhjet në Indi këtë vit që kanë vënë përballë pra njërin nga familja e Mahatma Gandhit, pra nipin e tij dhe kryeministrin aktual Modi kanë qenë me pjesëmarrjen më të lartë në historinë e këtij vendi. Këto dhe të tjera tituj mund të gjeni tek CNN.com sot mëngjes. Ne doja të ndaleshim për një moment tek një video që vjen nga Akademia e Marinës në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Nëse mundet ta luajmë videon do të tregoj se çfarë është duke ndodhur këtu, por çdo vit pra ata që janë studentë të vitit të parë, mbasi mbaron viti shkollor, kanë një detyrë. E detyra është që të formojnë një piramidë njerëzore në mënyrë që të arrijnë të vendosin një kapele, njëra ndër kapelet e tyre mbi këtë obelisk që ndodhet në qendër të kampusit shkollor. Vetëm se ki parasysh që kjo ndodh në një ditë të nxehtë, ndodh në diell, po shikosh i lagin edhe me ujë vazhdimisht dhe kërkon nga këta kadet që tregojnë një frym grupi edhe punë të përbashkët, e cila është shumë e vështirë, sepse obelisku ndër të tjera lyhet me gjajp, me yndyrë vegetale dhe gjëra për ta bërë të thjeshtë fare. Për ta bërë shumë të vështirë ngjitjen deri aty, por mbas shumë sforcës dhe punësh. Vendoset kapelja në majt obeliskut. Mundohet që të arrijnë kapelen. Jo gjithmonë me sukses vetëm, sepse rënja pastaj është e fuqishme. Këtë radhë është dashur që ata të qëndrojnë po themi me njëri tjetrin atje për mbi 1 orë, derisa dhe këtu ka kaluar mbi 1 orë që mundohen dhe provon herën e parë. Pa sukses. Pa sukses, Provon sërish herën e dytë. Jo. Prap pa sukses. E treta e vërtetë. Japi një kapele tjetër.
Dhe kjo është mbas 1 ore në Dhe diell. imagjinoj se si kanë rëshkitur pastaj në atë kull të lyer me. Edhe ja kanë dalë. Por është një nga gjërat më të bukura që mund të bësh për të ngritur frymën e grupit, edhe Shumë e bukur. traditë tipike amerikane. Shumë interesante. Pra që mund t'ja dalësh gjithsesi. Mund t'ja dalësh Edhe pse- gjithmonë edhe kur s'ka dialog. Në përshtypje. Zotëri, me këtë kemi ardhur në fund të Në rregull. mediave online. Ne do të shkojmë tek imazhet e një ditën parë. Po, dhe kujtojmë që pak më vonë do të flasim edhe për sigurinë në rrugë, sepse duket që shifrat flasin vetë në fakt. Pothuajse sa herë që lexojmë edhe mediat online, në të shumtën e rasteve kemi nga një lajm që vjen apo jo nga aksidentet rrugore, humbje jete, plagosje, pra është momenti për të folur paksa për të cilë statistika, po pse jo edhe për të kuptuar se çfarë mund të bëhet më mirë për të gjitha për të ruajtur jetën e njerëzve dhe për të qenë sigurt në rrugë apo jo. Do të kemi zotin Mitatola mbas pak këtu me ne, por fotot e një ditë më parë. E pra siguria në rrugë është kjo tema për cilën do të flasim sot, sepse është vërtet e rëndësishme për të folur. Për këtë kemi hedhur edhe ne një pyetje në Facebook, edhe kemi marrë mjaft opinionet tuaja, mbase përpara se të prezantoj dhe të ftuarin në studio do të lexoja shkurtimisht disa, për shembull ka nga ata për shembull Ginti thot mungesa totale, cilat mund të jetë arsye pra aksidenteve në rrugë. Mungesa totale e infrastrukturës rrugore dhe mosbatimi i ligjit nga ana e strukturave përkatëse, shpëtimi thot sinjalistika dhe ndriçimi. Dikush Xhenisi thot për shembull fajin e kanë shqiptarët si në makinë dhe në këmbë, pra si ata që janë në drejtim të mjetit e tjera të tjera. Ka sinjalistik shumë të mirë në fakt, që njerëzit nëse nuk dëshirojnë që ta zbatojnë, e rrezikojnë. Për shembull Kevini thot që ka shumë shkaqe, por më sa po shikoj kohët e fundit në Tiranë është mos respektimi rregullave të qarkullimit rrugor si nga ana e shoferëve ashtu dhe nga ana e këmbësorëve. Pra, janë shumë arsyet, janë shumë shkaqet. Patjetër, por për të marrë përgjigje për disa prej çfarë opinioni publik mendon, e kemi këtu zotin Mitatola, që vjen nga ai është drejtori i policisë rrugore, pra vjen nga ky institucion, për ta treguar edhe disa prej rezultateve të një sondazhi që kanë kryer. Zoti Tola, mirëmëngjes. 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 Në fakt, intervista që po realizojmë sot është pikërisht ditën kur do të bëhet një konferencë ndërkombëtare për sigurinë rrugore apo jo. Kështu që besoj ju keni statistika, keni kuptuar shumë mirë cila është ndjeshmëria e publikut ndaj mund ta quajmë ndaj kësaj problematike, sepse ne po e thonim edhe pak më parë, ne lexojmë gjithmonë shtypin e ditës çdo mëngjes dhe pothuajse për ditë kemi nga një aksident, lajme të cilat vërtet nuk do donin të lexonin. Në fakt, aksidenti janë pandemi, në gjithë botën ju... Jo, sigurisht, natyrisht. I thatë shifrat, në Europë vdesin rreth 50.000 njerëz
në botë 1.3 milion njerëz vdesin nga aksidentet. Ose nëse do të thosha raportin e Bankës Botërore, të gjithë luftrat nuk kanë vrarë nga lufta e Trojës deri më sot aq njerëz sa janë vrarë nga 1900, fillimi i 1900-s deri më sot nga aksidentet rrugore. Problemi qëndron sa shtetet, sa institucionet, sa shoqëria mundohet i kundërvihet këtij fenomeni që shoqëron zhvillimin urban, zhvillimin industrial të vendeve. Shqipëria i është bashkuar këtij trendi dhe vazhdon të themi të zbatojë dhe të aplikojë masa ku policia rrugore natyrisht është pjesa më e ashpër duhet të them për të parandaluar aksidentet rrugore dhe për të nënshkuar kundërvajtësit të cilët i shkaktojnë këto aksidente rrugore. Shqipëria ka një numër aksidentesh rrugore të themi 1800 me pasojë gjithmonë për jetën e shtetasve, 1800-1900 aksidente në vit. 1800 aksidente në vit. Me plagosur rënd, plagosur lehtë dhe me vdekje. Në vitin e kaluar kemi pat 213 persona të vdekur, dhe rreth 360 persona të plagosur rënd dhe rreth 1600-1500 persona të plagosur lehtë. Është shumë, por statistikisht duke u referuar mesatares së vendeve të Bashkimit Evropian, ku shifrat janë 6 të vdekur për 10.000 banor ose 62 për 1 milion, ne kemi një numër 6.87 në varësi të lëvizjes së fluksit popullsisë dhe 4 të vdekur për 10.000 mjete. Në shifra nuk kemi keq të themi me tek mesatare e vendeve të Bashkimit Evropian, duke menduar çfarë tradite kemi në drejtimin e automobilit, çfarë parku automjetesh, çfarë trashëgojmë në sistemet e sinjalizimit. Unë vura re 2 komente dhe mjafton që ndarje e përgjegjësisë që bëjnë lexuesit midis sistemeve të sinjalizimit dhe midis respektimit të rregullave, na tregon domethënë që ne vazhdojmë akoma të kemi problematika të këtij lloji. Dhe këto problematika, nëse mungon sistemi i sinjalizimit, natyrisht pastaj është policia rrugore që të shpenzojë kohë për të shkuar për të rregulluar trafikun. Pra do heq dorë nga ndëshkimi, do heq dorë nga parandalimi ose nga një kontroll i specializuar. Për shembull, ato ditë fare mirë mund të merret me furgonat që transportojnë fëmijë të shikojnë ka vendosur apo jo, por nëse semaforët nuk punojnë, nëse sistemi i sinjalizimit nuk e lejon dhe krijohet atëherë është përparësi që ai të rregullojë trafikun. Patjetër, ne kemi vënë në rrugët e qyteteve, po jo vetëm, edhe në akse kombëtare që ka mjaft oficer policie, cilët duhet thënë kanë respektin tonë, që ndrojnë në shi, në diell, në vap, në të gjitha ato, edhe për rregulluar trafikun ku ka nevojë. Si ka ndryshuar ky raport? Ka pas më shumë në të kaluarën dhe më pak po themi oficerë cilët detyrohen që të qëndrojnë kryqëzimeve për të orientuar trafikun? Është rrudhur, ta them thonjza prezenca e policisë rrugore me furnizimet me mjete, kemi arritur që t'i bëjmë më të lëvizshëm. Pajisja e mjeteve me kamera, vënë në funksionim e radarëve, fillimi i fotografimit ose të themi shtimi i rasteve të fotografimit të shkeljeve nga ana e patrullat policisë rrugore e ka zvogëluar ndjeshëm numrin e patrullave. Realizimi një sistemi automatik të identifikimit të shkeljeve me radar, me kamera, me lexues automatik të targave, me targa të shenjuara, do të bënte që pothuaj 50-60% e punonjësit të policisë të largoheshin. Në mënyrë figurative, ajo çfarë ne bëjmë? Ne marrim një armë të rëndë dhe qëllojmë për të vrarë një zog. Ndërkohë sistemet të japin mundësi që ti me një pushk me dylbi të vrasësh arabelin atë që do, pra të mos shqetësosh për themi gjithë trafikun, por atë që e shkel trafikun. Për të identifikuar një drejtues mjeti nëse ai ka paguar apo jo gjobat. Pra, ka funksionon kjo se kemi dëgjuar shumë për kamerat, për gjoba që do të vinë në shtëpi me postë. Kanë ardhur këto? Jam vetëm unë që s'kam marrë një domethënë. Nëse ju na keni ndjekur në Facebook, ne her pas here kemi publikuar raste ku mjetet e policisë rrugore të vendosura në afërsitë kryqëzimeve, punonjës policie me kamera identifikojnë shkelësit dhe natyrisht ne nuk e ndalojmë kundërvajtësin. Për kamera pa oficer. Po pra, kamerat po pra janë të montuar në autovetura të lëvizshme, pavarësisht nga oficeri, kamera regjistron shkeljen, kalimin me të kuq, semaforit, mos mbajtjen e korsisë, manovrat të rrezikshme, të gjitha këto printohen mbas ditën në zyrë, vendosen praktikat përkatëse dhe i shkon njoftimi shtetasve në shtëpi. Çdo drejtues mjeti i cili e merr këtë kundërvajtje, po të dojë të ballafaqohet me pamjet filmike, me pamjet fotografike, është mirësardhur. Kështu që këto kanë shtuar, të themi, këtë punë të policisë duke paksuar numrin, duke ardhur duke paksuar numrin për të mos e penguar trafikun, për të mos i bezdisur qytetarin. Shikoni, një ndalim i dikujt në rrugë normalisht do të prodhojë gjithmonë një konflikt, një negociat. Domethënë, ju e dini si janë shqiptarët, normalisht. Atë kemi filluar ta treqim punonjësit e policisë.
dhe normalisht kur të vjen fatura, fillon e bën drejtuesin çik më të ndërgjegjshëm, sa më shumë fatura të vinë, aq më shumë trëmbësh dhe nesër pas nesër jemi më i kujdesshëm në rrugë. Cilat janë akset më problematike në Tiranë? Ne në emisionin ton kemi një hapësirë të dedikuar trafikut, me qira fjalë. Mbase e di, po mendoja do t'i kërkoja regjisë që ndoshta në fund të bisedës mund ta kishim pak trafikun gati, meqense kemi zotin Mitat për të komentuar mbase diçka. Edhe shikojmë që natyrisht trafiku është vërtet shumë i ngarkuar në momentet caktuara. Po cilat janë akset më problematike, ato që sjellin pastaj edhe aksidente ndoshta, edhe mos respektim të rregullave të qarkullimit? Jo shpeshherë mbi bllokimin e trafikut sjell aksidente rrugore, sjell nervozizmin e tyre normalisht, por kjo nuk është e lidhur. Atë shiko, akset më të ngarkuara të trafikut në Tiranë, në kryeqytet janë akset me rrjedhshmëri më të madhe, rruga e Durrësit, rruga e Kavajës, unaza e vogël, të themi, ku përqendrohet numri më i madh i mjeteve, ku akoma në gjykimin tonë si polici rrugore nuk ka një studim që të rikualifikojë edhe një herë flukset e trafikut në Tiranë për t'i bërë ato më të rrjedhshme. Akoma shumë rrugë që ushqejnë akset kryesore nuk janë, të themi, me sistemin qarkullues hidraulik në thonjza, ku rrymat të rrjedhin në mënyrë të tillë që të mos e pengojnë, por të bëjnë që ky fluks të mos ndërpritet dhe të ecë paralel. Ato duhen riorientuar këto rrugë. Kjo është detyrë e bashkisë, normalisht duke marrë mendimin e policisë rrugore, sepse shpeshherë në të kaluarën janë bërë me qenë se unë punojës bashkie e kam shpinë këtu, mund ta lë këtë rrugë me ndalim kalimin sensin tjetër, do t'i lëm mjetët të mos parkojnë këtë drejtimin tjetër. Mendoj që duhet akoma në Tiranë të përsoset sistemi sinjalizimit vertikal dhe horizontal për të bërë që trafiku të mos pengohet, por të rrjedh në mënyrë të vazhdueshme, për të bërë që të gjithë të shkojmë sa më shpejt dhe ta ulim këtë nervozizmin që prej këtë parkimin, në fakt, ky besoj është ai që shëton të gjithë. Parkimi është një zorë shumë i madh. Unë e kam darë mendin që për parkim nuk gjen dot parkim pa lek në kryeqytet. Ka diku parkim pa lek në kryeqytet? Shikoni, është një kuriozitet i gjithë stafit. Jo, është dhe një nga, domethënë, ato që ne marrim nga kolegët e huaj që asistojnë policinë rrugore. Një nga konfliktet, të themi, drejtues mjeti me policinë është pjesa kur policia rrugore ose dhe policitë bashkiake që në Tiranë e bëjnë këtë detyrë, ndëshkojnë për parkimin e gabuar. Unë jam shumë i sigurt që edhe ju në momentin që e vendosni mjetin përkohësisht për të blerë diçka dhe shkoni gjeni një gjop, jeni shumë të zëmbruar me policinë se sa në çdo rast tjetër kur thyeni shpejtësinë, kur përdorni alkool, paragaloni në mënyrë të gabuar, sepse jeni i ndërgjegjshëm që e keni bërë. Ndërsa vendosja një masë administrative në parkim është një farë konflikti. Kemi dashur që këtë pjesë t'ia lëm policisë bashkiake, ose do të donim që në të ardhmen për të kursyer forca policore të përdorim eksperiencat që ligji në fakt i lejon, të përdorim trupa private. Në shumë shtete të Bashkimit Evropian janë ndihmësit e trafikut që kundrejt një shpërblimi me tablet në dorë vendosin gjobën, një qendër monitorimi i kontrollon ata. Dhe kjo e lehtëson policinë, i largon uniformat. Kontraktohet. Le flasim pak për konferencën që ju keni sot dhe atje ka disa të dhëna të cilat do të publikohen për herë të parë. Ju i dini disa prej tyre. Flasim për shembull për mënyrën se si publiku e shikon policinë e shtetit. Kjo është e rëndësishme në marrëdhënien tuaj me publikun i cili ti shërbeni. Çfarë është opinioni, po themi, i vjel deri tani nga sondazhi lidhur me çfarë njerëzit mendojnë për policinë rrugore? Muaji maj ka qenë në fakt muaj i mbushur me aktivitete, nuk e di sa na keni ndjekur. Është java e 5 që Organizata Botërore e Shëndetësisë bashkë me Kombet e Bashkuara e kanë proklamuar si javë të sigurisë rrugore dhe fokusi ka qenë interesant, domethënë emërtimi që ka vendosur bëu leadership për sigurinë rrugore. Policia rrugore në atë tortën e madhe të sigurisë rrugore, ku bashkëpjesëtar janë shumë institucione, zë 10 deri në 12% të gjithë parandalimit. Ku pjesë më të madhe kanë Ministritë e Transportit, Shëndetësia, infrastruktura vetë, pra gjendja rrugës e këto. Megjithatë ne prap për hir të një tradite ku gjithçka në këtë vend është menduar se mund bëhet me polici, kemi vazhduar ta ruajmë dhe u bën përsëri leadership. E organizuam ne këtë konferencë fare mirë, në fakt në këtë muaj mund ta kishin marrë flamurin dhe ta organizonin Ministritë e Transportit të tjera. Shfrytzuam një sondazh që fqinjët tanë bëjnë, Italia dhe shumë shtete të tjera, një survey, një sondazh si qytetarët e perceptojnë sigurinë rrugore në të gjitha aspektet e saj. Ku një pjesë e rëndësishme normalisht është si qytetarët shkojnë punën e policisë rrugore, masat administrative, sa ju pëlqejnë, sa s'ju pëlqejnë, si qytetarët shikojnë sistemin e sinjalizimit, qarkullimin e mjeteve, çfarë mund të përmirësohet e tjerë. Detajet e kësaj do të zbulohen sot, konferenca është ndërkombëtare, ka të ftuar nga vendet e Ballkanit, ka të ftuar aktorë të rëndësishëm të industrive të rënda të transportit në Shqipëri, kompani sigurimesh, grupe interesi të caktuara.
Ajo që unë kam zbuluar në pjesën e policisë rrugore është që ne vazhdojmë të kemi një bashkëpunim shumë të mirë dhe një dashamirësi të publikut. Në momentin që publiku e shikon, drejtues të mjetëve që ne përpiqemi për parandaluar, pavarësisht se ne në të shkojmë, të themi, jemi ata që vendosim gjoba, përsëri përqindja që ata në japin është shumë e lartë, është diku ke 59 deri në 62%. Pra aprovohet puna juaj në 59. Pra qytetarët e shikojnë aksion e policisë rrugore, qoftë si aksion dëshkues, e shikojnë me pozitivitet. Ndërkohë që vlerësojnë jashtëzakonisht shumë dhe pjesën e karrotës, të themi, pra pjesën edhe të edukimit. Jo vetëm shkopin. Pra, ne kemi qenë prezent në shkolla, kemi qenë prezent në shumë aktivitete, nuk lëmë rast pa shkuar ku na ftojnë që me prezencën tonë, me legun e vertë ndikojmë sa të mundemi të tregojmë që ne jemi atje për të parandaluar një aksident rrugor, jemi për të parandaluar diçka që po si bëhet zoti Tola, nëse mund të pyes që ende ka njerëz që nuk duke sigur e kanë marrë makinën dje dhe nuk njohin asnjë rregull dhe vijojnë ofendojnë po themi dhe të tjerë, motoristët e tjerë në rrugë mënyrë se si hynë pa radhë, nuk respektojnë këtë. Kisha dashur ndonjëherë të kisha qenë unë policë kur i shikon këto raste dhe thua se si kupton çfarë do të thotë? Ajo që ne arrim të kapim fal instalimit të një rrjeti shumë të madh kamerash edhe nga bizneset private, për ne është shokuese. Unë nuk mund ta tregoj sepse është pjesë e hetimit. Dje ne kemi pasur një aksident në Ballsh, një këmbësor, më thënë pa dashur ta cënoj hetimin ose pa dashur të jap detaje, këmbësori pothuaj është vetvrar. Më thënë ka shkuar, ka qëndruar dhe i është hedhur makinës. Fal kamerave ne po arrim të kuptojmë sjellje ekstreme të çuditshme. Më thënë është e shkruar e qartë. Një drejtues mjeti ciklomotor e poshtë, pra biçikletë këmbësor, nuk mund të ecë një përgjatë rrugës me përjashtim të rastit kur ai kërkon ndihmë. Ne pardje kishim një aksident me një kamion me bicikletë në autostradë. Kemi raste ku mbi kalimi është 3 metra. Edhe te rasti i Ballshit, vjet e bardha të ngjyrosura shumë të dukshme janë pothuaj 7 metra. Dhe ka kaluar rrugën në një vend që nuk duhet ta kalonte. Vijojnë këto si nuk arrim do ta kuptojmë. Ndërkohë, vërtetimi jo është shumë interesant. Në gjithë botën automobili e transformon njeriu. Ne kanë bërë sociologë anglezë, kanë kuptuar që dy zotrinj në një lagje, kur janë pa makinë, mundohen si ta respektojnë njëri tjetrin. Në momentin që janë në autovetur, si të mos e japin precedencën atij që është në kryqëzim. Imagjinoni ne që vuajmë akoma nuk kemi kulturalisht lartë si automobilist. Atëherë, të gjithë këto sjellje pastaj janë pjesë e këtij agresiviteti. Unë do ta quaj agresivitet në rrugë dhe është pjesë ku ne fokusohemi, ose në terma të tjerë ne duhet të gjithë së bashku, ku ne kemi atë rolin kryesor të arrim të bëjmë sjellje të ndryshme në rrugë. Pra, sjellje që ndryshme do thotë që Tiranë-Durrës shkohet me 90 km/h. 100. Jo më tepër, sepse më tepër kategoria e rrugës nuk ta lejon, këmbësor nuk ta lejon, ti mund përfshish në një aksident rrugor dhe mund të vonohesh për jetë, nuk shkon dot kurrë në Durrës. Mund të vonohesh se del një patrull policie të vonon 45 minuta me procedurën. Do bësh kurioz me celularin e rinj që kemi marrë si polici rrugore për gjobën, për të parë. Pra, nuk do të shkosh dot kur je nisur, kështu që më shpejt me 90 të thoni. Më shpejt. Mirë, natyrisht kjo është temë që ka shumë për të thënë dhe për diskutuar, gjithsesi kujtojmë dhe konferencën ndërkombëtare për sigurinë rrugore, e cila mbahet në orën sot? Në orën 9:30. 9:30, kështu që menjëherë sa dilni nga studio jon jeni angazhuar mandonjë. Kështu që vërtet ju falenderoj. Jeni të ftuar të shikoni, gjetjet do të jenë shumë interesante dhe unë jam kurioz për të parë pjesën tjetër që është jashtë nesh, sepse do të jetë zbulim në konferencë. Më shumë nga këto informacione do të mund të ndiqni edhe përmes lajmeve këtu në A2 gjatë ditës sot, zonja Zotrin. Faleminderit drejtorit Tola nga Policia Rrugore. Ne do të shkojmë më tej tani, do të lidhemi edhe një herë me redaksinë e lajmeve ku na pret lajmet apo publicitet? Publicitet më. Okej. Kemi ndërprerje atëherë dhe më një herë pastaj do të bëjmë një blog plot. Themi dhe njëherë këtu në Dita Jonë, tani për të lidhur me njëherë me redaksinë e lajmeve, ku na prej kolegu Erion Dushi, zënë zotrin kemi blokun e dytë informativ, ja ku është. Erion edhe njëherë mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Linja për ty. Faleminderit.
Presidenti Ilir Meta foli me tone të ashpra për krizën politike që sipas tij ka rënje të ndryshimet kushtetuese të vitit 2008. Meta ju përgjigj gjithashtu të gjithë atyre që i kërkojnë përse nuk unë në një tryezë dialogu Lulzim Bashën dhe Edi Rama. Ndër të tjera, ai nuk kurseu kritikat për reformën në drejtësi dhe misionin Euralios në veçanti. Presidenti i Republikës nuk mund të ulë tavolinë. 2 njerëz apo 3 njerëz që thonë ne nuk ulej me këtë se është kryeministër apo si kryeministër, apo edhe me dikë tjetër që thotë që 30 qershori do të jetë një ditë të suksesi e madhe për demokracinë. Nëse do të ishte vërtet një sukses, Shqipëria as një minutë nuk do të ishte pa gjykatë kushtetuese. Pa përgjegjësi totale, përfshirë dhe partnerë ndërkombëtar. Por për kryeministrin Rama reforma në drejtësi po jep rezultatet e saj dhe nuk është gjykata kushtetuese që pengon kreun e shtetit të mbrojë 30 qershorin si datë që ka dekretuar për zgjedhjet vendore. Pa diskutim presidenti ka të drejtë kur thotë se djegja e mandateve është e papranueshme, po dhe më i papranueshëm është shpërbetimi për të djegur zgjedhjet. Se dim opinionin e presidentit për këtë dhe bashkë me kritikat e tij, mezi e presim apelin e vonuar në mbrojtje të 30 qershorit përfundon Rama. Ndërkohë rezultatet pozitive të reformës në drejtësi një dhe ambasadorja gjermane Susan Schutz, e cila nuk ndan të njëjtin qëndrim me presidentin Meta. Schutz është dakord me kreun e shtetit për situatën politike, ndërkohë duke ju bashkuar apelit për më shumë përgjegjësi. Javën e ardhshme, Komisioni Evropian do të prezantojë raportin për përpjekjet e Shqipërisë për plotësimin e prioriteteve kyçe të Bashkimit Evropian. Bazuar në këtë raport, qeveria dhe Parlamenti Gjerman do të marrin vendim për hapin tjetër logjik të Shqipërisë drejt integrimit, atë të hapjes së negociatave. Jam e bindur se Shqipëria ka marrë vendime të rëndësishme në drejtimin e duhur, si për shembull reforma në drejtësi, që dallohet edhe krahasuar me përparimin që kanë bërë në këtë sektor vendet fshinje. Polarizimi i thellë politik, bojkoti i institucioneve demokratike dhe vendimarrëse kanë ngadalësuar procesin e reformave dhe nuk kanë ndihmuar vendin në përparimin e rrugës integruese. Kryeparlamentari Gramuz Ruçi deklaron se takimet në Holand kanë qenë pozitive për Shqipërinë dhe rezoluta e rikthimit të vizave është një çështje e brendshme politike. Sigurisht që në Shqipëri një çështje që ka marrë më shumë vëmendje e publikut është ajo shkëlqyer debat dhe rezolut që kanë nxjerrë parlamenti holandez lidhur me ndërprerjen e vizave për shqiptarët. Ishte një gjë jashtëzakonisht e mirë që vetë juve keni ndjekur në afër, që një nga deputetët u shpreh hapur dhe qartë që megjithse unë kam diskutuar për këtë rezolut, megjithse kam votuar pro kësaj rezolute, unë kam qenë ndërgjegjshëm që para se të diskutoja dhe para se të jepja votën, kjo gjë është e paralizueshme. Pra që është një gjë politike e brendshme. Ishte gjithçka mbi informacionin. Nga unë Erion Dushi, ditën e mirë. Mirë, në rregull, gjithçka që na nevojitej për këtë blok të dytë informativ. Vazhdojmë ecim me bllokun e informacioneve. Tani është sërish momenti për të mësuar diçka më shumë për të takon motit në rajon dhe pse jo të edhe në një ditë të vështrim të shpejtë edhe për Shqipërinë, për ata që tani janë lidhur me ne dhe duan të dinë se çfarë ka interesante tani sot. Në fakt më interesante në tablon kontinentale të kusheve të motit është ndarja në dy pjesë, pasi pjesa perëndimore është thuajse e kthjellët, përjashtuar disa zona të izoluara ku ka zhvillim të vranësira gjatë orëve të mesditës, kjo për shkak të temperaturave të larta në pjesën perëndimore gjatë ditës së sotme. Ndërkohë kemi në qendër vranësira të shpeshta, por shirat janë të pakët. Kemi patur 3-4 ditë të rresht fokusimin e aktivitetit atmosferik dhe të shirave dhe të dëborës të izoluar në qendër, janë zhvendosur drejt zonave lindore. Shohim shumë qartë që në brigjet perëndimore të gatishullit ballkanik të rajonit ton, pra ka fokusim të vranësirave, këto kryesisht janë vranësira konvektive për shkak të temperaturave të larta, të cilat gjenerojnë her pas here rrebeshe shiu dhe breshëri. Më pas pjesa lindore ka vranësira të shpeshta dhe shirat janë të fokusuar kryesisht në Slovaki, Hungari dhe Austri, dhe më pas gradualisht në mbrëmje zhvendosen drejt kufijve verilindor të kontinentit evropian. Përsa i përket temperaturave, ka një rritje të ndjeshme të temperaturave në zonat perëndimore. Jugperëndimi sot, ekstremi jugperëndimor do të shënojë sot 32-33 gradë në pjesën më të madhe të gatishullit iberik, po ashtu temperaturat të larta kemi edhe në brigjet franceze, në brigjet perëndimore, ndërsa tërhiqet pak masa ajrore drejt ekstremeve lindore të kufijve të Europës, pra kemi
një rënje të temperaturave në zonat lindore, rënje e lehtë do thosha, 1 deri në 2 gradë, pasi spostimi masajrore është shumë gradual, ndërkohë mbeten të larta temperaturat në ekstremin jugor, në zonat jugore të Ballkanit, krejtëndryshe është situata në veri dhe në zonat perëndimore, brigjit perëndimore të Ballkanit ku do të ketë edhe vranësira. Shkurtimisht për territorin shqiptar, sot pjesa e parë e ditës kryesisht e kthjellet në pjesën më të madhe të Shqipërisë, mesdita sjell fuqizim të vranësirave thuajse në të gjithë territorin, ndërkohë që rrezikohen nga shirat e përkohshëm në pjesën e dytë të ditës, zonat veriore dhe lindore të Shqipërisë nuk preshtet mundësia për shira të izoluara edhe në pjesën e ulëtërësirës perëndimore. Temperaturat në mëngjes kanë mësuar një rritje të lehtë në pjesën më të madhe të Shqipërisë të pandijshme, por mezita sjell një rritje të ndjeshme, presi maksimum e 26, por në zonat të veçanta të jugperëndimit ku edhe mundësia për shira është 0, rritja është edhe më e madhe deri 27 gradë Celsius. Ky është informacioni për kontinentin, në detaje për rajonin e Ballkanit, por edhe një përmbledhje e shkurtër për territorin shqiptar. Faleminderit Tanja. Në rregull, mirë, tani edhim dhe vështrimin e dytë për trafikun, ora 7:55 minuta, për të parë se pa një shans ta shikonim atë hartë, pak sekonda më parë kur kishim edhe drejtorin Tola këtu në studio, parashikojmë pra që Tirana në këto momente zotrin është e ngarkuar në disa prej akseve të saj kyçe. Shikojmë që ngarkesë do të gjeni në hyrjen dhe daljen e Tiranës tek rrethrotullimi i Shqiponjës, i ngarkuar sot mëngjes. Rruga Teodor Keko paraqitet jo keq, ka disa ngadalësime në semaforët e rrugë. Më e ngarkuar është rruga Dritan Hoxha sot si në hyrje Tiranës ashtu edhe në dalje. Kjo ndikon edhe rrugën Lord Byron që çon tek Spitali Universitar i Traumës apo Spitali Ushtarak. Rruga Don Bosco ka një dalje të vështirë në Unaz, është një shkolona atje pra në semafor që do të mbajë një farë kohe. Kryqëzimi i 21 dhjetorit paraqitet i ngarkuar në 4 drejtimet e veta, si në rrugën Muhamet Gjollesha, ashtu dhe në rrugën e Kavajës. Gjithashtu, me ngarkesë është bloku Vasil Shanto, sidomos nëse jeni duke ardhur nga Tirana e Re drejt hyrjes së qytetit, pra drejt Unazës, në blokun Vasil Shanto, dhe nëse pretendoni që të dilni pastaj për të kthyer pra Majtas drejt daljes së qytetit. Shikojmë në Unazën e sipërme, ka ngarkesë tek zona e stacionit trenit, kjo ngarkon edhe rrugën Siri Kodra, gjithashtu shikojmë se ka ngarkesë rruga e Dibrës tek qendra spitalore universitare Nën Tereza në rajonin e policisë numër 4 lart në Kino Studio, e gjithashtu dalja e rrugës së Dibrës tek sheshi Skënderbej, pra tek rruga e barikadave, duke nisur mbi Selvin, zotrim, pothuajse tek zona e Medresis deri poshtë në daljen në qendër qytetit. Kjo rrugë është e ngarkuar. Gjithashtu shumë e ngarkuar paraqitet në këto momente Unaza në segmentin nga rruga Elbasanit deri tek Bryli, pra bulevardi bëhet fjalë për bulevardin Jean d'Arc, pra ajo anë e Unazës që vjen drejt Parkut Rinia, po themi, dhe Hotel Dajtit, pra ardhja nga Bryli drejt rrugës Elbasanit është shumë e ngarkuar, ndërkohë që rruga Elbasanit paraqitet jo keq sot në mëngjes, përveç se tek semafori me Unazën ku ka pak pritje. Kthehemi në studio mbas pak zotrin për të folur pak për një projekt Bashkimit Evropian, i cili mund të jetë me shumë interes për ju, pasi financon, realisht jep para për bizneset të reja të cilat kanë ide inovative. Ne do të kemi në studio Ina Murthin dhe Jorina Kadare për të folur në ky projekt dhe për të dhënë sa detaje. Patjetër, menjëherë mbas rishikimit që do të bëjmë sërish të fotove të më parë, pak minuta publiciteti do të jemi së bashku.
Zonë Zotrin, kthehemi në Dita Jonë tani për të folur për një projekt të ri i cili ka si synim mbështetjen financiare dhe jo vetëm të bizneseve të reja që kanë inovacionin si pjesë të tyre, me financimin e Bashkimit Evropian me zbatimin e GIZ dhe të ambasadës suedeze. Ne kemi këtu në studio sot dy nga koordinatorët e këtij projekti për të na treguar detajet të cilat mund t'ju interesojnë, sepse ka një mundësi shumë e mirë financimi. Ato janë Irina Kadare dhe Ina Murta. Sot mëngjes, mirë se keni ardhur. Atëherë, mund na tregoni pak se kush duhet të ishin ata që duhet hapin veshët në këto momente dhe ta dëgjojnë me vëmendje këtë. Për kë është ky projekt dhe këto financa? 7.5 milion euro është një shumë jo e vogël. 7.5 milion euro është vlera totale e gjithë projektit, nga e cila ne kemi rezervuar 1.3 milion euro që do jepen në grante për biznese të ndryshme. Këto janë para falas. Këto janë para falas që kanë sigurisht një kusht që ne e bën akoma dhe më interesant, po janë para falas. Dhe ato të cilët duhet hapin veshët në një farë mënyrë dhe që të jenë pas televizori dhe pastaj shkojnë shohin në website-in ton, janë ato individ që kanë një ide shumë të mirë inovative, por gjithmonë në këndvështrimin e sipërmarrjes dhe ato të cilët të janë sapo të regjistruar deri në 3 vjet të aktivitetit të tyre, që është grupi i parë, në dritarin e parë të cilin e quajmë ne, dhe dritarja e dytë janë të gjitha ato institucione të cilët ofrojnë shërbime për inovacionin, që mund të jetë një universitet, një inkubator, një akselerator, një njësi publike, një organizatë fitimprurse, e kemi në goxha të hapur. Pra janë 3 grupe, janë 3 mënyra financimi apo në këtë rast. Mund të shpjegojmë të treja pak a shumë se cila është shuma për cilën bëhet fjalë dhe ndoshta kategoritë e njerëzve të cilët ose individëve të cilët duan mund të aplikojnë. Atëherë për grupin e parë që ne i quajmë grupi startupit 0 deri në 3 vjeç, është ndarë në 3 kategori fondesh që mund të merren. E para kategori është për thjesht idet. Pra, nuk është e nevojshme të jesh i regjistruar. Për këtë ti mund të marrësh deri në 7.000 euro, deri në, pra mund të marrësh dhe më pak. Priori ti ke një ide, unë kam një ide për të bërë një biznes, për të bërë një punë të lezetshme, të bukur që më duket mua interesante dhe ndoshta përfituese. Kaq mjafton. Jo, duhet të kesh dhe një biznes plan. Okej. Pra, duhet deri diku ta kesh të qartë se si do e zbatosh këtë ide. Dhe pastaj unë mund të vi me këtë ide tek ju për të kërkuar ndihmë në 7.000 euro. Ky është kategoria e parë. Kategoria e dytë ne e quajmë startupe në fazën e hershme. Ato që janë midis 0 dhe 1 vjeç, pra janë në hapat e para të tyre. Këto startupe mund të aplikojnë deri në 15.000 euro. Dhe faza e fundit është ajo që ne quajmë startupe të pjekura, që janë nga 1 deri në 3 vjeç, pra e kanë testuar pak më shumë veten, por mbase për një zgjerim dhe një rritje më të lartë kërkojnë një fond më tepër dhe këto mund të marrin deri 25.000 euro. Shumë mirë. Ju në fakt keni përgatitur edhe një video apo jo ku tregoni dhe ftoni në mënyrë më të saktë apo jo ata që janë interesuar dhe na ndjekin përpara ekranit për kuptuar se për çfarë bëhet fjalë. Mbase kjo video do ndihmoj akoma më shumë për të kuptuar. Ndjejmë edhe kthehemi bisedës po. Okej, pra kjo është se si tregohet koncepti, pra një nga një për arritjen e suportit pra në këtë rast. Pra ke një ide të mirë po thuhet këtu, dhe anësitë e menaxhimit, inovacionit dhe sipërmarrjes që do të krijonin pastaj edhe ka dhe diçka në lidhje me bizneset e tjera, pra lidhja e këtyre bizneseve me bizneset e tjera. Na tregoni pak. Në fakt programi është goxha më kompleks se sa thjesht pjesa e fondit. Duke qenë se implementohen së bashku me GIZ-in, GIZ-i ka në portofolin e vet krijimin e networkut, që është lidhjeve të biznesit me njëra tjetrën, lidhjeve institucioneve që mbështesin inovacionin në Shqipëri, por jo vetëm edhe jashtë, por gjithashtu edhe njohurit ose investimin e dijeve si në sipërmarrje dhe në këto ISO që ne i quajmë ose institucione të mbështetjes së inovacionit. Dhe bashkë me fondit të cilën ne ofrojmë bëhet në fakt programi më i plot, duke synuar sigurisht një qëndrueshmëri në afatgjatë, që do thotë që dëshira që ne kemi është që pas 3 ose 4 vitesh të jetë vetë ekosistemi inovacionit që të funksionojë vetë pa ndërhyrjen tonë. Domethënë mos të jetë donatori që të orientojë, po të jetë vetë sistemi që të ketë krijuar një kërkesë për inovacionin, por të njëjtët kohë ketë institucione që ta mbështesin atë. A ka ndonjë kriter për llojin e biznesit apo të
apo kushdo qoftë. Por ne flasim se doja të ndanim pak këtë, se mund të ketë një keq kuptim, duke nisur nga vetja. Kur flitet për një ide novatore, për një ide të inovacionit, është kjo domosdoshmërisht një shpikje, sepse dikush mund mendoj që ti ke bërë WhatsAppin e ri, domethënë apo diçka tjetër dhe vetëm atëherë mund të shkosh atje. Le ta qartësojmë këtë term. Në fakt ne e menduam këtë si një rrezik, që sa herë që flasim për inovacion, mendojmë robotikën, teknologjinë shumë të avancuar, që në fakt s'është realiteti në Shqipëri, kështu që kur ne flasim për inovacion, flasim ndoshta për një produkt ose shërbim të ri ose të përmirësuar, por që të ketë kuptim në kontekstin ton lokal. Që do të thotë, nëse në Tiranë nuk është, por është në Itali, kjo quhet inovacion sepse do ta sjellin në Tiranë. Ose nëse është në rrethinat jashtë Tiranës, por ekziston në Tiranë dhe ato e sjellin në qytetin e tyre. Mund ta çojnë në Kukës, mund ta çojnë në Ksamil ose në Saran, atëherë ai është inovacion. Dhe ne këtë duhet t'i vendosim theksin. Pra mund të përdoret edhe për të sjellë ide të cilat ekzistojnë në një vend tjetër. Lejoni të jap një shembull shumë thjesht, por kur unë era në Shqipëri shumë vite më parë, bëj fjalë, vura re ndryshe nga ç'ishte në Amerikë, që taksit qarkullonin gjithkohë stu pas një reklam. Pra nuk mbanin reklama mbi to. Dhe dikush tha 1 sekond, taksit në gjithë botën kanë e shfrytëzojnë këtë sipërfaqen për të reklamuar dhe për të nxjerrë para ekstra, ndërsa vinë vërtet qytetit, dhe tani natyrisht po bëhet. Pra do të ishte kjo inovacion, po themi, në atë kohë kur ti do të vije parë. Po. Pas ka nevojë të shpikësh, po edhe diçka që e ke parë dhe që do ta sjellësh në kontekstin tën lokal. Si deri tani në ç'pikeni? Tani ne sapo kemi hapur thirrjen e parë për të gjitha startupet dhe organizatat. Ne jemi duke bërë një tur nëpër Shqipëri ku po e prezantojmë me projektin me të gjithë që mund të jenë të interesuar dhe aplikimet po shkojnë mirë, interesi është i madh, ne jemi të fokusuar më shumë te cilësia se sa sasia. Pra do mundohemi që subjektet që do i mbështesim të kenë një potencial në rritje për bizneset që kanë. Dhe kemi edhe një detaj shumë të rëndësishëm për sa i përket bashkëfinancimit të fondit e quajmë ne. Pra ky fond do të kërkoj një bashk investim nga pala tjetër që e merr. Nëse ti je një startup dhe fiton një 7.000 euro, ti si startup duhet gjithashtu të investosh 7.000 euro, po jo vetëm në cash. Mund të investosh edhe në forma asetesh që ti ke, ti mund të kesh një ambient, ti mund të kesh një tokë bujësore, vlera e së cilës mund të jetë kundrejt investimit. Pra juve po bëni një match, po e quajmë pra, nëse ti thua 7, ne do të fusim 7 për ta dyfishuar, ne do të dyfishojmë fondin tuaj, është çfarë? Po, për të siguruar një qëndrueshmëri dhe një angazhim të plot nga pala tjetër, sepse vitet e fundit e dim të gjithë që ka pasur një sër skemash grantesh në Shqipëri për startupe dhe ndodh ky fenomeni i hedhjes kalimit nga një startup, nga një grant, skem granti në tjetrën dhe biznesi vetë nuk e provon të eci me këmbët e veta. Pra merr këto grantet dhe merr frymë me këto grantet. Dhe ne këtë duam që të evitojmë duke bërë këtë bashkëpunim. Pra risku mendoni ju është një element i rëndësishëm, motivues, po themi drejt suksesit, po kur ti ke edhe paratë tua në atë gjë. Një element që do doja që të shtonim përveç bashkëfinancimit është që pas përzgjedhjes ne ofrojmë një mentorim të vazhdueshëm që është le të themi diçka e re dhe novatore në Shqipëri, që do të thotë nëse biznesi ose sipërmarrja ka dëshirë të ketë një ekip financiar, një ekip ligjor dhe një ekip ekspert në fushën e tyre, ne mund t'i sigurojmë ekstra përveç fondit i cili është i disponueshëm për to gjatë implementimit, që do të thotë mund t'i rrisi kapacitetet e tyre menaxhuese, mund t'i përmirësojmë mënyrën se si mbajnë të dhënat financiare, marrëdhëniet që kanë një konsulencë e mirëfill, sepse pjesa më e madhe e startupeve kanë ide fantastike, janë shumë të mirë, por nuk dinë të menaxhojnë një biznes, edhe ky është një ndër problemet që është hasur shpeshherë. Kështu që kjo është diçka bonus që në fakt duhet t'i jepet vlera e vërtet përveç fondit, se fondi është shumë atraktiv. Natyrisht, ku mund t'ju gjejnë ndërkohë mbase na ndjekin tani me siguri dhe janë të interesuar të klikojnë të marrin informacion më të zgjeruar, ku mund t'ju gjejnë, si mund t'ju kontaktojnë? Cila është faqja po? Faqja jonë është euforinnovation.al, B për inovacionin.al. Funksionon edhe i keni të dy adresat, edhe në Shqip, po? Jo, vetëm apo e përktheve. Pra është EU në këtë rast. For Innovation edhe innovation shkruhet me 2 n. Ala. Okej, shumë mirë. Dhe këtu ne do gjithçka nga aplikimi deri te vlerësimi shumë rigoroz që do bëhet në 5 nivele.
do jetë online. Të gjitha pyetjet që do i drejtohen projektit dhe përgjigjet do jenë online. E gjitha kjo për të pasur një transparencë të plot dhe ti si aplikues në çfarë do lloj faze të jesh mund ta gjesh informacionin online. Shumë mirë, dhe kjo besoj është mëse e nevojshme dhe kuptueshme. Mirë, ne ju vërtet ju falenderojmë dhe urojmë sukses në këtë iniciativë dhe shpresojmë që sa më të shumtin ata që mund të përfitojnë edhe të shikojmë vërtet gjëra të mira që mbështeten fort edhe nga projekti juaj. Faleminderit që jeni me ne. Ditë mbar. Jorina Katare, zonja Zotrin, bashkë me të edhe zonja Ina Murthi, të dyja bashkë pra koordinatorët të këtij projekti EU for Innovation.al është faqja ku mund të mësoni më shumë. Vajza, faleminderit. Faleminderit. Mirë, pak minuta publicitet, po dhe do të kthehemi për të folur pak edhe se çfarë ofron dhe çfarë ka patur interesante nga pikpamja kulturore në këtë javë. Do të jemi me kolegin tonë Luela Myftari mbas pak. Rikthehemi. E pra jemi sërish së bashku tani për të folur për aktivitetet kulturore në kryeqytet dhe me sa duket pikërisht mbrëm ka patur një koncert i shumë pritur, Harku i triumfit të qerimajve, kështu quajtur është interpretuar në skenën e amfiteatrit këtu në Tiranë. Dhe nëse flasim pastaj për familjen Qerimaj dihet, ajo është gati me 6-7 breza, nuk e mbaj mend tani artistë është në skenë, për këtë na thot më shumë Luela Myftari që kemi në studio. Mirëmëngjes. Dhe ke punuar deri vonë për të realizuar këtë material sepse koncerti ka zgjatur deri kur? Deri rreth orës 11 të natës. Po duke qenë se të gjithë artistët e familjes Qerimaj dolën edhe të takonin të gjithë publikun, janë shumë dashamirës. Në fakt, u rikthyen disa herë në skenë, u rikthyen bashkë me artistët që kishin ftuar për këtë koncert të madh, kështu që zgjati përtej parashikimeve të menduara. Ishte konsideruar një koncert me 1 orë gjysmë, por për zgjati përtej pritshmërive. Është një ditëlindje e festuar më së miri. Një ditëlindje 85 vjetori. 85 vjetori i Etem Qerimajt, po. Atëherë, shikojmë këtë material që Luela Myftari ka përgatitur pra gjatë natës mbrëm zonja Zotrin për ta pasur të freskët tani në mëngjes, e shohim dhe kthehemi edhe një bisedë. Këta të gjithë mua, se unë isha, edhe janë bërë më të mirë në mua tani. Më të mirë në mua janë bërë. Kam Fatmosin, kam Brunën, fantastik. Edhe Brunëva tani, ka bërë fëmijët e vesa. Ka bërë 2 vajzat që ka, i ka bërë hylga. Muzikante. Edhe kështu që, edhe Fatosi, djali mafe, Fatosi ka bërë një djali, edhe ka bërë violinist shumë të ishte edhe këtu sot aji. A ishte këtu sot. Edhe kjo ishte një kënaqësia e madhe ime që si ka mundësi që në familjen tonë të ndodhet një gjë e tillë që të bëhen të gjithë artistat në vend. Mirë, ju kërkojmë ndjes që se zgjasin dot më shumë se ajo mund të kishte shumë e bukur. Patjetër. Po kjo ishte pra çfarë ndodhi brëm atje? Po, nisim me muzikë shqiptare, pastaj kemi kaluar në muzikë pak më ballkanike, po themi, shkuam deri në Rusi, e pastaj tek gladiatori dhe tek muzika që është pak më, po themi, komerç, më moderne, ajo që i përqafon edhe të rinjt që ndodheshin në amfiteatrin e Tiranës. Ka pasur pak për të gjithë, me sa duket. Pak për të gjithë dhe besoj që
ishte një program i zgjedhur më së miri nga Fatosi, i biri e Tem Qerimajt, kështu që besoj se ishte një koncert shumë i mirë në ato 2 orë që zgjati. Për Tiranën, për Shqipërinë duhen më shumë koncerte të këtij lloji. Besoj që është shumë e veçantë kjo familje në llojin e saj, se besoj që nuk ka tjetër si kjo, mund të jetë një sagë. Po, në skenë saga Qerima e pa frikë, sepse janë me breza të cilët janë në skenë edhe e duan vërtet shumë muzikën, ëh? Mbrëm janë gjetur në skenë 9 artistë nga familja Qerimaj, që i përkisnin 3 brezave të ndryshëm, dikush në violin, dikush në organo, dikush në piano, dikush tjetër me një kompozim të vetin, po që ishin të gjithë aty, përfshirë edhe familjarë të tjerë që qëndronin pas kuintave, që do doja pastaj të zbulojen specialen që do bëjë. Mirë, shumë mirë. Me që në fjalë tek specialja, për te lajmin quhet specialja pra që Luela përgatit. Kjo e fundit e cila vinte nga fluturimet me tandem në jug ishte fantastike dhe zhytjet e Nivica. Edhe kemi patur shumë zili. Patjetër dhe komplimentat tona për ty, por e radhës do të vinë orën 12:30 të dielën, po? Të dielën. E cila do të jetë mbështetur tek ky koncert i familjes Qerimaj, pra për ta ndjekur në një speciale të gjatë në reportazhin e Luela Miftarit, pra lini takim për dielën orën 12:30 në aty CNN. Faleminderit për reklamën. Patjetër, pse jo, me shumë kënaqësi. Por ndërkohë flasim për një tjetër aktivitet. Është instalacioni i reja apo i cili ishte në përvjetor, kishte një përvjetor, kishte një. Po, instalacioni i reja në fakt ka mbritur në Tiranë 3 vite më parë, kështu që sot festojmë këtë ditë të majit, festojmë 3 vjetorin e res në Tiranë, ishte planifikuar që ndronte 2 vite, por me qenë se artisti japonez Su Fujimoto u tregua shumë mirënjohës dhe pa ambientin që i shkonte më së miri këtij instalacioni, vendosi që të na e lërë dhe pak të instalacion që u shkëput nga Londra, nga galeria në Londër, për të mbërritur në Tiranë. Nuk e di mende se sa do të qëndroj, por me rastin e 3 vjetorit të mbërritjes së këtij instalacioni në Tiranë, Bashkia e Tiranës, bashkë me Agjencinë e Parqeve dhe Rekreacionit, ka vendosur që të sjellin një sër aktivitetesh ashtu sikurse edhe tek amfiteatri. Kështu që do ketë koncerte këtë fundjavë, edhe për gjatë gjithë majit, po themi në tek Reja dhe tek amfiteatri Tiranës. Ka nisur kjo vala e shfaqeve, por tek Reja jo vetëm shfaqe koncertore, po themi jo vetëm muzikë, por edhe shfaqe artistike, shfaqe teatri, ekspozita, apo jo ambient, është shumë i mirë. Është shumë i mirë. E kryesisht ndoshta për mbrëmjet letrare ose poetike është shumë interesant, ose për këtë muzikën e lehtë, ndoshta muzikën e rrugës me një kitar të vogël, domethënë ka ambiente të mira. Është menduar se çfarë mund të ose cili mund të ishte krijimi i radhës mbase që mund të zinte vendin e Rejas nëse do të largohet? Është menduar ndonjëherë ose është përfolur kjo gjë, është zbuluar ndonjë? Jo, mendohet që galeria do të hapet, do të jetë siç ka qenë, do rikthehet. Do rikthehet, ndoshta mund vënë disa skulptura. Unë kam dëgjuar që është një projekt që mund vendosin disa skulptura shumë moderne, 2-3, po jo të nivelit të res të këtij artisti. Do ta pikësh kur ta japonez, se sikur na mësua. Ne marrim dorën ta shikojmë si e ka bërë edhe ditë. Ndërkohë, pse jo, të frymzuar nga Reja e Fujimotos. Një kopje origjinale, mund ta quajmë kështu. Ti e di se ç'bën botë me xhinse origjinale dhe origjinale imagjino Reja. Mirë. Shumë faleminderit. Faleminderit. Përpara se ta lëm Luelën të vazhdoj punën e saj, një informacion të shkurtër çfarë ka në fundjavë, mund ta japësh të shpejt? Po, me që jemi tek Reja, mbetemi tek Reja, do të jetë një koncert në datën 30, me një kor fantastik që do të vinë nga e gjithë Europa, po themi, janë bërë audicione me artistë të rinj, po edhe ata që janë të konfirmuar tani më si zëra koral, për të dhënë një koncert tek Reja. Ndërkohë që unë mos gaboj, më 30 maj është Armando Klogjeri në amfiteatrin e Tiranës, është me datë 31 maj një koncert shumë i bukur, Këngët e Liçenit. Këngët e Liçenit që rikthehen prapë tek Liçeni. Dhe me datë 2 qershor kemi muzikë pop dhe rock, balada shumë të mira që do t'i rikthejnë artistët e rinj, po balada shqiptare që kanë mbetur apo i kanë mbijetuar kohës. Është aktiviteti
Kozeta Kurta apo aktiviteti Kozetës, po. Interesante për këtë aktivitet do të ishte që ata që kanë kënduar këngët origjinale do të jenë të ulur në radhën e parë për të dëgjuar versionet e kënduara nga artistët. Në fakt një nga artistët Benduro që do të interpretojë në këngët e liçenit, e gjetëm dje në amfiteatrin e Tiranës, a ditëm t'i merrni vati një intervistë paraprake, po themi, sepse ishte duke shijuar koncertin e qerimajve edhe për të parë ambientin se si do të vijojë koncerti apo çfarë hapash duhen marrë për koncertin e tij, dhe na zbuloi që do të ketë shumë nga banda dhe nga miqtë e tij që do t'i bashkojnë këtij koncerti, po edhe në mënyrë të improvizuar duke u gjetur në skenë. Ai ka një program, por pret që miqtë e tij jenë shumë mirë. Pra, aktivitete zonës së Tring pafund, edhe në qiell të hapur tani më, amfiteatri sërish, edhe po vjen pra sezoni i verës në kjo efektuar. Ja vlen vërtet. Mirë, Lula, vërtet faleminderit dhe punë të mbarë, sepse di që ke shumë për të bërë. Ndërkohë ne shkëputemi shojmë sërish kalendarin e kësaj date dhe më pas natyrisht do të flasim për politikë, se nuk mund ta mbyllim emisionin pa prekur pak politikë, si thua. Okej, rikthehemi. 1568, Holanda shpall pavarësinë nga Spanja. 1619, një anije holandeze arriti në koloninë e Virginias duke sjellë një grup njerëzish që besohet ishin sklevrit e parë zezak në Amerikë. 1701, pasi dënohet për piratëri dhe vrasje, William Moore, apo siç njihej kapiteni William Kidd, varet në Londër. 1805, Napoleon Bonaparte kurorëzohet mbreti i Italisë në katedralen e Milanos. 1813, lideri amerikano-jugor i pavarësisë, Simon Bolivar, hyn në Merida, duke filluar okupimin e Venezuelës dhe shpallet El Libertador ose çlirimtari. 1915, Italia bashkohet me aleatët pasi ata i shpallën luftë Austro-Hungarisë. 1929, transmetohet filmi i parë vizatimor me fjalë Mickey Mouse. 1949, themelohet Republika Federale e Gjermanisë. 1951, tibetianët nënshkruajnë marrëveshje 17 pikëshe për çlirimin paqësor të Tibetit. 2006, vulkani i Alaskës, mali Cleveland shpërthen. 1891, lindi në Stockholm Par Lagerkvist, shkrimtar suedez, fituesi i çmimit Nobel për letërsi në vitin 1951. 1951, lindi Anatoli Karpov, mjeshtër shahu rus. Ai ishte zyrtarisht kampion i botës nga viti 75 deri në vitin 85, kur u mund nga Garry Kasparov. Erdhi pra koha zonë zotrin tani për të folur pak për politikën. Do të flasim sot me deputetin e Partisë Bindja Demokratike, Andi Përmetin. Zoti Andi Përmeti është këtu me ne. Andi, mirëmëngjes, mirë se ke ardhur. Mirëmëngjes dhe faleminderit për ftesën. Mirëmëngjes. Në fakt jemi në një situatë ku pothuajse për ditë kemi lajme nga Bindja Demokratike, antarët tuaj të cilët tërhiqen nga kandidimi. Çfarë po ndodh me partinë tuaj aktualisht? Unë nuk besoj që janë vetëm lajmet e tërheqjes, ka dhe lajme pozitive. Sigurisht, po këto ju e dini shumë mirë, këto që bien në sy dhe këto komentohen pastaj. Ashtu për këtë situatë. Kjo është pak situatë për mua e çuditshme, sepse njeriu duhet të ketë një lëkurë të fortë ose një shkak shumë të fortë që të vijë të kërkojë kandidimin, të ketë dëshirë të kandidojë, të thotë unë do fitoj, dhe më pas të dalë të deklaroj publikisht që unë tani kuptova një gjë që njerëzit e kanë kuptuar që në 16 shkurt, kur janë ndjekur mandatet, që ti o beson që kjo histori duhet të shkojë në përplasje në konflikt civil, ose ti beson që duhet të shmangur konfliktit civil dhe ti mund të japësh një alternativë. Kështu që unë besoj që këta kanë qenë dy kandidatë që janë tërhequr me thënë të vërtetën se ka po shikoj që ju po flisim për zotin Salvator Kaçaj në. Jo, po flas për dy atëre. Pak nga çka ka thënë ai pra, që mos ju ngarkoj ju me këtë, po unë e dëgjova anë të vetë që thotë që nuk e dija që ishte kështu, bëra një test, më dolën gjëra ndryshe, diçka që unë nuk arrita që ta kuptoj. Po ja u shpjegoj, domethënë me detaj. Ne na janë tërhequr 3 kandidatë. Njëri i Çorovodës, i cili për mua është për komplimentuar sepse tha unë kam presion nga e majta dhe nuk e mbaj dot këtë presion tha. Dhe kjo është dashamirësi dhe është për të vlerësuar kur një njeri kupton që kaq mund të mbajë. Ndërkohë janë dy kandidatë të tjerë, po pa diskutim. Ai ka pranuar presionin nga e majta. Ndërkohë që janë dy kandidatë të tjerë që janë tërhequr, po themi, në një mënyrë gati identike sikur e ka shkruar e njëjta dorë tërheqje. Dhe të dy nuk se janë tërhequr duke thënë që ne se mbajmë dot të lloj presioni ose nuk e bëjmë dot të punë ose mendojmë që nuk ja dalim dot, por janë tërhequr duke goditur këtej.
Domethënë kanë ardhur te zyrat tona, kanë kërkuar mbështetjen tonë, kanë marrë kandidimin në emrin tonë, kanë dalë për na përfaqësuar ne dhe veten e tyre duke pretenduar që fitojnë dhe në fund ditës kanë ikur duke hedhur gur tek ne. Dhe për këtë do të ketë një shkak shumë të fortë. Ju si shpjegoni këtë shkak për të thënë gjërat ashtu siç janë? Jo, këtë shkak e dim vetëm ata që e kanë bërë. Unë nuk do arrit ta kuptoj. Pra ju mendoni që ata kanë patur një presion ndërkohë nga ana? Nuk besoj. Kam përshtypjen që është një gjë më, po themi, më e turshme se presioni. Më e turshme? Ka qenë qëllim shpëtoni ndoshta që nga fillimi për ta sjellë këtë situatë ku juve ju duhet që të jepni shpjegimin për në mos të në qëllimshme e leverdishme mbase. Unë nuk e di. Por mbase leverdishme më shumë se sa qëllimshme. Ka dhe nga këto pra. Pra nëse flasim për blerje votash, mund të flasim edhe për shit blerje kandidatesh. Por ne duhet të na bëjë shumë përshtypje fakti që si ka mundësi që gjithë opozita, duke qenë se ne e pranojmë të gjithë ke qeverisjen e Ramës. Ne jemi të gjithë përballë Ramës dhe kjo është aja e partisë tonë. Si ka mundësi që nga lëgjon kaq shumë energji të merret me çdo kandidat tonë. Ti marr në telefon, po themi leadershipi më i lartë, t'ia bëj letrat gati, ti bëj presione, ti thot ju ofroj këtë kandidim nesër, ju bëj këtë gjë. Gjithë kjo energji nuk do ishte më mirë të fokusohesh kundër Ramës. Kjo më bën përshtypje mua. Dhe kjo besoj që është mbas edhe një lloj frike dhe një lloj trembje nga vrulli, po themi nga përhapja që ka marrë kjo parti e re. Na trego pak se kjo është diçka për cilën ne jemi kurreshtar, po edhe publiku gjithashtu. Në këtë sepse kjo është një alternativë. Shumë po mundohen që tonë që ju jeni një aksesor i Edi Ramës në këto. Si i bindni ju njerëzit? Se ju nuk jeni një aksesor i Edi Ramës, ju nuk keni hyrë këtu për t'ia bërë të mundur atij 30 qershorin, por që keni një synim totalisht tjetër. Atëherë, unë po i them disa pika. Nga fillimi duhen parë njerëzit që kanë themeluar, po themi, bordi drejtues dhe të gjithë anëtarët e partisë Bindja Demokratike. Të gjithë janë njerëz që një ditë të jetës së tyre nuk kanë thënë një fjalë pozitive për Ramën. Gjithmonë i ka patur përballë, gjithmonë me çdo mundësi që kanë patur, qoftë vetëm Facebookun kur e kanë patur, kanë qenë kundër Ramës. Nëse ka njerëz që janë ulur, kanë bërë marrëveshje dhe kanë ndetur një natë të tërë me Edi Ramën, kanë qenë pala tjetër. Ka qenë Partia Demokratike, nuk ka qenë asnjë nga anëtarët e Bindjes Demokratike. Madje anëtarët e Bindjes Demokratike janë nxjerr jashtë gardit të Partisë Demokratike sepse ju është thënë që pse flisni kundra marrëveshjes. Sepse ne kemi qenë hapur që në fillim para marrëveshjes. Të 17 maj, prisimi të filluar ditës së madhe të dashurisë ndërmjet Ramës dhe Bashës. Pra ju po thonin që ju keni qenë kundra kësaj marrëveshje, ju jeni ata që keni qëndruar më larg Ramës, po themin pozita politike, dhe tani ju po akuzoni padrejtisht sikur ishit ju dhe ftoni njerëzit që të shikojnë historikun tuaj. Ne jemi pa diskutim. Ne jemi një parti që ka, po themi, 2 javë që është krijuar ose 3 javë. Që do të thotë ne jemi këtu provuar. Dhe njerëzit kanë të gjithë legitimitetin e tyre dhe të dyshojnë tek ne. Sepse fundja kjo është politika. Ne i themi thjesht na lini t'ju tregojmë sa përballë Ramës do jemi, sa përballë qeverisë do jemi. Sepse këta janë mësuar që të kenë monopolet. Dhe kjo është e keqja e këtij sistemi. Prandaj ne jemi kundër sistemit blendi. Duke patur monopolet, këta të heqin dhe të drejtën të jesh opozitar. Po opozitar nuk mund ta ketë 1 ose 2 persona se ka vulën në shtëpi të partisë ose te familja e tij. Opozita është qëndrimi personal që çdo njeri ka kundra qeverisë. Atëherë na lini dhe na vlerësoni për punën që ne do bëjmë dhe për ato që ne do tregojmë. Nuk mund na paragjykoni që në fillim. Sepse ne jemi një parti e re, unë nuk di parti të re në Shqipëri në këto vitet e fundit që të jetë sulmuar kaq shumë sa ne nga të gjitha palët. Që të jenë marrë kaq shumë sa ne të gjitha palët. M'fal. Ndjes. Vazhdo. Po ideja është që nëse mund të flasim pak më shumë për situatën që krijohet tani me fushatën që do të fillojë. Data është 31 maj, së shpejti. Kjo do të jetë shansi juaj për të provuar këtë që po thoni sot, pra se si ju do të jeni opozitarët e Edi Ramës, apo jo? Pa diskutim. Po nuk është vetëm kjo. Thash, ka filluar që tani. Pse? Ne kemi nxjerr kandidatët për kryetar bashkie. Janë të gjithë njerëz që i kanë ndetur përballë kësaj qeverie. Duke filluar nga kandidati Korçës, nga kandidati i Tiranës. Pa keni Leonardin Korç, zotin Skënderin e patëm këtu në studio që vihet përballë Erion Velis në kryeqytet. Këta janë figura të spikatura, këta janë figura që njohim. Kemi Valbona Mezdinin në Vlorë, ne kemi plot njerëz të cilët po them asnjë ditë të jetës së tyre nuk kanë patur një marrëdhënie pune me qeverinë dhe një marrëdhënie po themi as afrimiteti. Kanë qenë gjithmonë përballë qeverisë. Sigurisht, çdo gjë është për t'u treguar, ne do ta tregojmë që në këtë fushat, por ne duam t'i tregojmë edhe qytetarëve një model ndryshe, po themi. Ne duam t'i ofrojmë një model i cili të jetë i ndryshëm nga monopoli që kanë këta. Sepse unë kam gjykuar herët që për mua e keqja më e madhe këtij sistemi, e keqja më e madhe këtij vendi është ky sistem elektoral. Sepse ky sistem elektoral i jep në mënyrë të pakufizuar fuqi kryetarëve të partive. Ata kanë një fuqi të atillë sa mund të bëjnë ç'do duan me këtë vend. Dhe
se shati vetëm për këta 3 sot. Unë e them gjithmonë, edhe nesër kur çdo të vi, qoftë edhe një i ri kur të vi, edhe mbas disa vitesh në krye të shtetit. Pushteti është i rrezikshëm, të merret mendje nganjëherë. Përse ne mos i vëmë disa kufizime që ata të jenë më të kontrolluar? Dhe kjo është për të gjithë ne. Ne po ja dolim kësaj kemi bërë një fitore të madhe, sepse kemi parë çfarë i ka sjellë ky sistem dhe këta 3 veta po themi këtij vendi. Si do të jetë elektorati juaj? Sepse ndjes më me zërin sot, sepse janë të zhgënjërit e Partisë Demokratike, janë të zhgënjërit e Partisë Socialiste, kë tentoni ju të bëni për vete? Atëherë, ne nuk nisemi fare nga kush janë të zhgënjur ose jo të zhgënjur, me thënë të vërtetë. Se do të ata që do t'ju votojnë ju, sepse ju vini nga Partia Demokratike. Ne jemi Partia e Djathtë dhe ne do synojmë dhe do përpiqemi të tregojmë elektoratit ton, platformën tonë, që thelbësisht është përrëzimi dhe transformimi komplet të sistemit elektoral. Sigurisht që kush i përafrohet kësaj platforme, është pa diskutim që do na votojnë ne. Dhe unë jam i bindur, sipas sondazheve të fundit, që janë 60-70% e njerëzve të këtij vendi të cilët nuk po them fjalën në urrejnë, por janë kundra treshës që drejton sot politikën shqiptare. Që mund të ishin potencialisht elektorati juaj, do të thonë. Në fakt, po të shikoje nga zhvillimet e ditës së dieshme dhe takimi që pamti në Durrës zoti Basha, duket sikur po vjen në disa nga tezat tuaja, ku po flet kundër këtij lloji sistemi, a do të nëse Partia Demokratike e gjen veten papritmas në këtë llogore, po themi, ku kundërshton këtë lloj sistemi për ta zëncuar atë me një të ri. Ku e lë kjo bindjen pastaj? Ta fillojmë mirë nga ajo që ka ndodhur dje në Durrës. Andi Përmeti ka 2 vjet që flet për ndryshim sistemi. Dhe Andi Përmeti ka mundësi të flasë sepse në fund ditës ka patur Facebookun ose në një hapësirë televizive. Lulzim Basha ka patur të gjitha mundësitë që t'i kryente këto veprime për ndryshim sistemi. Kur i ka patur në dorë nuk i ka kryer kurrë. Dhe unë prandaj kam qenë kundër djegjes së mandateve, sepse i kam thënë gjithmonë, Basha mund të kushtëzonte djegjen e mandateve pa i djegur ato me detyrimin e Ramës për ndryshim sistemi. Nuk e bën këtë. Pse? Sepse të 3 po i morë listat Blendit dhe resti ke marrë shpirtin. Pra ti thua që zoti Basha është i pasinqert në deklaratat e tij se është gati për ta hapur këtë sistem për qytetarët. Pa diskutim, sepse zoti Basha nuk e ka bërë kurrë. Unë mbaj mend histori forumi, po e them tani, ne na thoshte dhe i thoshte publikisht që forumi do kandidojë me primat. Mbushi tërë Shqipërinë dhe ditën e fundit sa s'kemi kohë ta bëjmë. Po të donte e bënte se kishte mundësi ta bënte. Kush ka patur mundësi dhe nuk e ka bërë, do të thotë që nuk e do ndryshimin e sistemit, sepse është pjesë e këtij sistemi, është i kapur dhe është i mbajtur mbas këtij sistemi. Në një mundësi marrëveshje Rama Basha që mund të ketë gjasa që vetë ndodh. Çfarë në horizont, po. Nuk është çudi. Çfarë do të ndodhi kjo partisë tuaj? Çfarë efekti do ketë kjo tek partia juaj? Do zbeheni ju? Do të zbehej roli i partisë tuaj? Unë nuk besoj për këtë pjesë. Unë nuk besoj për këtë pjesë sepse ne domosdoshmërisht duan të na lidhin o me të djathtët që janë pak të mërzitur, ose pjesa e djathtë do të na lidhet se s'bën merr. Ne jemi në rrugën tonë dhe ne nuk na intereson zhvillim ata. Ne jemi përballë të dyve, të treve dhe sa të jenë ata që duan këtë sistem listash, se s'marrin dot asnjë votë dhe shkojnë në listat e partive të tjera. Ne do jemi përballë të treve. Unë nuk besoj. Unë besoj që ajo lloj marrëveshje ne vetëm mund na favorizoj, sepse do t'i tregoj edhe një herë fytyrën e vërtetë atyre të dyve dhe pse rin ata bashkë dhe pse bën marrëveshje bashkë dhe çfarë interesash kanë të gjithë njerëzit. Unë jam të bëjnë ç'të duan ata. Por do ta paragjykoj. Për mua edhe do ta paragjykoj populli. Sepse e tregoi 2017 ku është puri marrëveshje. Kemi një precedent që është shumë i freskët. Pra ju po thoni që nëse ata bëjnë marrëveshje, ata bëjnë marrëveshje për interesat e tyre politike, jo për interesat e publikut shqiptar. Ju doni që ndroni në anën e interesave të publikut shqiptar. Keni ju një po themi një model, ka pasur Siriza në Greqi, ka pasur modele tjera në vende ndryshme. Macron erdhi nga hiçi dhe arriti që të kapi pushtetin, po themi për shkak se ka një pakënaqësi në rritje edhe në Shqipëri me sistemin siç është. Ku frymëzoheni nëse? Unë nuk dua të merrem me krahasimet, me thënë të vërtetën. Ne jemi një grup, po themi, të rinj më shumë në politikë se sa në moshë të gjithë, të cilët kanë një ambicie. Dhe ambicia është reale. Kush është? Të ndryshojmë sistemin. Ne besojmë që po i arritëm të ndryshojmë sistemin, dhe në këtë sistem bëjmë pjesë edhe ne. Domethënë, edhe ne na hiqem benefitet e sistemit, po ndryshojmë sistemin, se njerëzit mendojnë sikur ne kemi të njëjtat benefite me ata sot si parti, ne duam të heqim dhe vetes këto benefitet. Qoftë listat, qoftë renditjen, gjithçka. Ne duam që gjithkush nga i pari tek i fundit të shkojë dhe të hidhet në garë dhe të jetë publiku dhe njerëzit që ta votojnë. Ne po ja dolim kësaj kemi bërë një të mirë Shqipërisë për nesër. Pavarësisht se nga frymëzohemi, ne jemi për të ndryshuar komplet sistemin në Shqipëri dhe komplet të klasë që e ka kapur, po themi, në këtë mënyrë me monopole. Megjithatë jeni përpara
Vazhdo plek. Sa që atëre sa që por jo do të të pyesja, mund të flasim pak për këtë sistemin, si do të ishte ky sistem? Pse populli duhet ta përqafojë dhe dojë këtë? Pra çfarë do ndryshonte nga mënyra si gjërat janë tani thelbësisht? Po, thelbësisht. Atëre, sot të gjithë pushtetin e kanë 3 veta. Ata bëjnë çfarë të duan dhe duke bërë çfarë të duan me parcelën e tyre, pa diskutim brenda parcelës tyre ata janë diktator dhe askush nuk e ngre zarin. Kush e ngre zarin? Bëhet fjalë për Edi Ramën në Partinë Socialiste, Lulzim Bashën në partinë e tij dhe Monika Kremali, sigurisht për kryetarët shkë. Dhe kush ngre zarin? Jemi ne, del nga partia. Dhe ky është sistemi. Ne duam të bëjmë një sistem ndryshe. Dhe kush është ndryshimi i sistemit? Se si do jetë sistemi, kjo është gjë për të diskutuar gjerësisht, nuk mund ta bëjmë vetëm ne politikanët. Jeni ju analistët, janë të gjithë që mund ta diskutojnë këtë. Unë do preferoj edhe një sistem, po themi tip Kosovë, që janë lista të hapura kombëtare, ku partia nxjerr 140, po themi, kandidatët e saj dhe të 140 votojnë në gjithë Shqipërinë. Merr deputetët dhe më pas renditja bëhet brenda llojit dhe brenda partisë, ama fitojnë ata që do publiku, jo ata që do kryetari i partisë pas një vlerë. Ne kemi marrëveshja e 17 majit, për mua unë kam thënë dhe publikisht përpara. Bëri një çmenduri politike sepse ishin disa lista që sollën në parlament dhe në përfaqësimin e shqiptarëve, po them dallëku njerëzor tani. Të parat dhe disa të dyta për mos u hyrë kësaj detaji. Dhe pse e bën? Sepse askush nuk i thotë gjë. Të njëjtën gjë bëri Rama para disa muajsh, unë e citova edhe në parlament në fjalimin tim. Mblodhi të gjithë ministrat, para kamerave pa i thënë askujt asgjë, i zvendçoi siç i donte me ca njerëz nga rruga pas një produkt politik dhe askush nuk i tha dot asgjë. Pse? Ka listat ai. Atëherë hajde ta ndryshojmë këtë sistem që gjithkush të tentojë të marrë meritin e tij dhe të marrë maksimumin asaj që mund të jap. Unë kam folur me eksponent të huaj vizitorë në Shqipëri nga organizata ndryshme për zgjedhjet, që më thoshin që dikur këtu mund të flisje me deputet, mund diskutoje me ta dhe ta rrihet kryeje punë, ndërkohë që sot me deputetët nuk ke se për çfarë flasësh dhe me se të flasësh sepse s'kan asgjë më në dorë. Dhe këta e krahasonin me sistemin e vjetër dhe thoshin është një rënje e tmerrshme e vlerës e cilësisë së deputetëve. Sepse deputeti dikur magjoritar duhet të shkonte dhe t'ia rikërkonte votën pjesës së tij ku votohej. Dhe duhet vinte prapë ballafaqoj me ta për gjërat e mira dhe të këqija që kishte bërë. Kurse sot ai ballafaqohet vetëm me kryetarin. Mjafton ta mbyllë me kryetarin dhe ai është i pari nga lista sikur të vijë edhe nga Australia ta sjellë sot këtu. Po ekziston e njëjta pakënaqësi në randat e politikanëve në përgjithësi, do të them këta deputet që është dashur deri tani që ta mbajnë mirë me kryetarin e tyre, pastaj të shkojnë, sepse po mendoj që është diçka e vështirë kur ti u premton një gjë njerëzve, po themi në bazë, dhe pastaj e kthen kryetarin në qendër, dhe ti do të shkosh prapë në bazë dhe të shpjegosh që si do qefi aty në Tiranë. Është pak e vështirë për të bërë këtë sepse tashmë ata dhe baza nuk kanë më. Sepse duke qenë se renditjen e bën kryetari. Renditja është në formë qarqesh, ata dhe baza dhe pjesë zonale të forta nuk kanë. Ata thjesht e mbajnë mirë me kryetarin dhe kryetari e mban mirë me ata që do dhe rendit ata që do. Por jo gjithmonë një njeri vetëm ka të drejtë. Mund të ketë drejtë në shumë gjëra, kushdo qoftë, por nuk mund t'ia lësh fuqinë një njeriu të vetëm në dorë për parcelën e tij. Dhe ne kërkojmë të ndryshojmë sistemi, sepse vetëm ky ndryshim sistemi do t'i largonte këta njerëz nga politika, njëherë për gjithmonë. Mirë, mua merr zëri tani në fund. Unë do ta dëgjoj me kënaqësi pyetjen e parë. Jo, e fundit fare sepse flasim për përballjen tuaj me Partinë Socialiste. Ju e dini shumë mirë, është partinë pushtet, ka kandidat shumë të fortë, një makineri zgjedhore. Përpara për shembull, nëse do të kemi parasysh Erion Beliajin përballë Arben Skënderit e tjera. Duket me një arsyetim të ftohtë, duket si një betejë, nuk dua t'ju paragjykoj, por si një betejë e humbur që në fillim. Me çfarë shpirti gare hyni ju, duke ditur që jeni përballë një partie e cila ka pushtetin dhe që gjithçka që thoni ju është e vërtetë. Unë kam cituar gjithmonë që për mua zgjedhjet e fundit kanë qenë të manipuluara, të blera, të intimiduara nga Partia Socialiste, të vjedhura dhe jo vetëm. E kam thënë gjithmonë dhe jam plotësisht dakord. Po si t'ja bëjmë, ikim nga gara? Si mund të përballemi ndryshe? Edhe në kushtet barabarta. Duke ikur përballemi dot? Duke lënë fushën bosh, japim pushtet të plot në 61 bashki këtyre? Atëherë ne duhet të përballemi. Ti ofrojmë publikut dhe shqiptarëve një alternativë. A do t'ja dalim, do të fitojmë, ajo, kjo mbetet për të vlerësuar. Por ne duhet të dalim dhe të përballemi me ta me një alternativë, se ndryshe do mbeten të përjetshëm. Kush do t'i largoj pa përballje? Nuk ka largim pa përballje në demokraci. Këtë ta harrojnë. Sado hibride ti demokracia këtu, nuk i heq dot pa votat. Nuk ta lejon kush ta vesh të precedent. Po ju e dini shumë mirë që nëse nuk do të kishit kandiduar përballë Partisë Socialiste, ndoshta do të kishit ndihmuar në kauzën e saj dhe Partinë Demokratike, e cila do thoshte që zgjedhje me një parti në fundit nuk mund të bëhen sepse jemi në një sistem pluralist. Edhe kjo mund të ishte një mënyrë shumë e mirë dhe për të rrethuar dhe Ramën mbas. Tani unë besoj që edhe ndërkombëtarët kanë qenë shumë të qartë në këtë pikë. Këtë precedent nuk e vendos dot. Pse? Është një precedent shumë i rrezikshëm për Ballkanin dhe për Europën. Si do t'i bllokosh zgjedhjet?
do t'i zgjedhjet bëhen sepse un kam qenë 2003 që merrem politikë. Zgjedhjet bëhen në lagje, po themi. Komisionet janë një bashkësi lagjesh ku njerëzit janë komshi me njëri tjetrin. Do vesh ti me armë të ndalosh komshiun tënd të votojë. Do vesh ta ndalosh me trup, do ta ndalosh me gur, si do ta ndalosh? Ti je në rrezik të një konflikti civil. Pikërisht kjo duhet shmangur. Vetëm kjo gjë duhet lejuar. Duhet bëhen të gjithë bashkë, qoftë edhe të pavarur dhe të japin një alternativë shqiptarëve. Unë kam këtë alternativë. Dhe të provohet. E kundërta për mua do ishte tragjike. Megjithatë, për ta mbyllur Andi, ti beson që me gjithë sistemin që mund të jetë kundra jush, megjithse e keni, si thua, malore këtë rrugë pra përpara, për shkak se kushtet janë të tilla dhe ju jeni një parti e re pa infrastrukturën që kanë këta të tjerët, ju thoni që nëse fryma është e tillë, nëse populli do ndryshim, nëse publiku kërkon llogari, kjo mund të ndodhë. Ju mundet që të arrini një rezultat që do të bënte të paktën t'jeni të krenar nga tërheqësia. Unë kam 2 vjet që e besoj këtë pjesë dhe kam shprehur dhe publikisht dhe besoj që populli kurdo ka rrëzuar diktatura shumë të egra dhe jo një qeveri si e Ramës. Jam i bindur që kur populli do i jep çdo kujt atë që meriton. Andi Përmeti, zonë Zotrin, deputeti i Bindjes Demokratike në Kuvendin e Shqipërisë, ishte me ne sot për ta mbyllur programin këtu. Andi, faleminderit për kohën. Dhe me bindjen e tij pra se kjo mund të ndodhi edhe në Shqipëri, do të shikojmë se çdo ndodhi një fushatë elektorale po nis në datën 31 maj. Zyrtarisht. Kështu që ne do ta mbyllim këtu. Ta mbyllim këtu, jemi në limite me zë pas zë, po gjithsesi arrim ta mbyllim pas pak do të editari me Alba Lishani dhe ne do të jemi sërish nesër, kemi një tjetër takim mos harroni në orën 7 këtu në Radio CNN në Dita Jonë. Unë jam Aurona Minga. Dhe unë jam Blendi Sale. Për të parë të gjitha videot e emisionit ton, klikoni subscribe. Regjistroni.